such a vibe. Ice totally bona fide. It's not the way you walk, and it ain't the way you talk. It ain't the job you got that keeps me satisfied. You love me so well, and that's what takes me high. Gjithë përshëndetje dhe mirë se keni ardhur dhe sot në këtë të shtunë të datës 16 nëntor drejt për së drejti në radio dhe televizionin Nora News në mëngjesin e përditshëm Express me mua Kozetën dhe shokun tim Rezin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Kozeta, se si i keni ditët, ë? Një pas një vjen e shtuna. Dhe unë mërzitem shumë sepse sa herë që vjen e shtuna, unë kuptoj që ka ikur edhe një javë më shumë nga jeta ime dhe për këtë mërzitem shumë. Megjithatë unë gëzohem shumë sepse kam bërë shumë gjëra gjatë një jave me dhjetra të ftuar dhe dhjetra informacione të shpërndara për gjithë njerëzit. Sot Rana dhe Shqipëria dhe gjithë shqiptarë këto që janë ngdhirë bukur. Edhe mua më pëlqen. Më pëlqen dhe një lloj qetësie, një lloj qefi për të dalë nga shtëpia. Sigurisht janë gjithë kënaqur sido që shkoja i muhabet. Po, për dje. E di çka, tash fillon. Tash fillon pjesa e dytë, sekonda parte. Sekonda parte. Besoj, të gjithë kanë vënë re, kanë dëgjuar dje që të gjithë ato protestuesit që ishin në shesh, bërtisni fitore. Okay? Ta është nga kanë dalë të komente me gjithë simpatin dhe respektin, si ta, asgjë personale. Kështë edhe unë asgjë personale. Just business, po. Kanë dalë të është njështë të thonë fitore, ku ndë kuj, ku ishë dhe ngarë, ku ishë në luft. A shumë të në marim dhe i copë stilo laps, edhe i letër. Bajtë shumë njim. Në mbajmë shënim. Qarë është fitore? Fitore do të thotë kur dy ose më shumë në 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 etjere, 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 etjere. Fitore. Se keni ka ishë me fiksim me gjithë pa tjetër një gjë që... Që njëri do humbe të dhe fitoj. Edhe në fundë ku t'ju bo vonë se kush beson dhe kush nuk beson. Se ky është suksesi qeverisë, se ky është suksesi opozitës, se ky është suksesi protestës, se ky është suksesi shoqërisë civile. E ku t'ju bo vonë, në fakt. Tamam, se e kujt ishte. Ishte një gjë që askush nuk e donte, ose shumica nuk e donte, u presionua kryeministri, apo ishte një vendim që kishte këto 45 vjetë e fundit që e kishte marë, po thjesht se kishte po me dije, kujt ju bëvon prap, në fund të gjithë. Ajo që është shumë rëndësishme, është që njerëzit mësuan të marrin pjesë. Për këtë do duhet të bëhet vonë sot. Nesër, do të duhet të filloj të na bëhet vonë për shumë të e përgjëra, si që janë për shumbull, ku di unë, çdo gjë mund të kaloj tani pa u vënë re, sepse, si kundër kemi thënë dhe kemi parë, kjo është një protesta më e madhe, popullore, pas 23 vjet pluralizëm, ku njerëzit janë mbledhur vetëm për politike, për të tjera si këto, kështu që ndoshta më vonë, do të filloj të na duhet... Një protest për konkurencën, duan konkurencën... Të na bëhet vonë, okej? Po kaq është sot, se kemi filluar analizat, Për, si bëhet silent këtë telefon mërë vla, se i dohet si a gjumë vini ato notification. Kaluaj nga dhoma tjetër, dhe bëhet silent. Në duhet sot në nërën 5 të dhoma ime, kjo është problemi. Mos, po, pasta, ju më nuk e kishte fajn kjo, si i kisha lënë gjitha hapë, kisha lënë edhe atë më rokën tjetër hapë, edhe a bënda
Ishte kam përshtypjen hera parë që pas një proteste vetë protestuesit blidhnin ato. Dhe pavarësisht se mund të ketë, mund të themi 100 gjëra, edhe të këqija edhe të mira për protestën, gjë e bukur ishte që filluanin blodhën gjithë meturina që kishin bërë. Si, imagjino të rrinë 48 orë apo sa, jo uji, jo letrat, jo kartonat, jo tjerë. Ishte bukur. Kur u morë me fjalimin, tani është fjalimi, s'kri që a i thoshtë fare, eh? Lojë të fjalimit. Në qa sensi, i shkruar bukur e ki fjalin. Po kush e para punës një herë pse duhet të prisje një fjalim jo të bukur shkruar kur ishte gjithkohë e mundshme për ta bërë? Çem gjesta pas 9 orës shta do. Dhe e dyta po flasim për Edi Ramun, domethënë kurse ka qenë një shkrues i keq. Shkrues i keq, kështu që. Apo folës i keq. Mirëmëngjes, telefonata. Iku. Iku, iku. Iku se do ta presim, do ta mos ka qenë shpresa thua me kafe turke, sigurt. Do me thënë, këto, unë e kuptoj që analizat do vazhdoj të bëhen, sepse kështu e do politika e brëndshme, kështu e do politika e jashtme, kështu e duan. Media. Media, që do mbanë edhe një javë, se s'kanë që të bëhen. Unë e kuptoj këto, po e kishe shkruar një fjalim, ama i me fjalimin, ta që fjalimin, nuk kishe që a i thoshit fare. Llojit të fjalimit dhe llojit të interpretimit në mënyrë recitative të fjalimit, Mi gjenian. Ske që e të farë na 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 me crescendo. Dhe pas te. Ske që e të farë. Po, më përgjësi e mirë është. A, ske, dhe shi unë do të doja që shumë, mos ishë këto derra të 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 do të doja pak më të butë, tamam, tamam. Po, nëse nuk të të drejton të këtë, të supozim që nuk ishte fjale e një kryeministri, po ishe një fjalim që ti e ledzonë. Do kisha thënë shumë të për fjallë të mira se sa një fjallim kryeministri. Në mëndo më pëlqenë edhe pjesa e derave, e dërkucve. Po këshu... Nëjse, e ka për t'i dhënë edhe pak më buj për ta diskutu, se normalisht e fjallë e derave u diskutu. Shumë, një vësi e thaj, vësi e bërje, po... E kështu u knasha me vërtet. Jo, shumë bukur, se sigurisht e film artistik, që kishte një fillim, kishte një vazhdim, kishte një kulm, kishte një mbyllje alla hollywoodiane. Vetëm një gjë s'kuptova. Ha, mëse gjithmonë ka diçka që s'ma kupton dhe dua ta shpjegoj në orën 6:10 mëngjesit për çdo ditë. Se tash nëse kryeministri Rama ka jetuar prej ditësh, muajsh, javësh me këtë shqetësim. Mos e dhëm koka. E tham ka dhënë koka, tha, e tha. E tha. E tha. Do me thonë, pse i lanë njëzit ka që suspans? Po, është kështu, imagjino kur jenë në i koncert, se tani vjen, nuk po e them reklama. Jo regjia, po. Se është pak shumë? Si. A, do më thënë, do të në diskutime dhe një spekulime. Fasë. A, ishte një mundësi për të rejshu vëmondjen? A kishte marrë një vendim, po pastaj e tërhoqi për shkak të protestës popullore? A ishte akoma në negociatë, pavarësisht se mjekësi filloi të bëhej gati? Kur je negociata, pse duhet fillosh të bësh gati ca gjëra? Ças, të koordinojmë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po çka keni më çuna që vini dhe ikni me goca? Çojnë tek zilet i marrim ne. Çojnë tek zilet i marrim ne. Telefon fiks. Je janë dhe këto. Po mirë. Po joja ishte jo bukuroshe, ishte bukur joja. Ishte ka lezet shpirti. Ata e kanë marrë, vendimin tim, kanë jo ta merrni dhe ju, Shqipëria nuk është gati, i fjalimi përpafshim fjalimin. Mirëpafshim. Mirë që nuk e ngriti shumë zërin, se ikën e herë zëri. Ikën e herë zëri. Ikën. Kështu më rezo këshu, shumë. Hej, po lexova titujt e gazetave mëngjes, zakonisht e prisja në fakt, cilat ishin detajet që e çuan Ramën deri aty, kjo ashtu, çfarë humbi dhe çfarë fitoi Shqipëria, çfarë ndodhi në këtë orë. Dhe cili ishte fjalimi i Ramës? Tash kush do të? Është fjalimi tu, është fjalimi. Është komplet. Ta lexojmë. Ta lexojmë si Ramë. Çi më ora 7:07 se ke 28 minuta për të thënë një përgjigje. E di. Ta lexoj gjëra kështu se mua më nga që un kam pjesë të konkursit fjalës artistike në shkollën të gjithçare, edhe në gjimnaz, por më shumë në të gjithçare. Dhe kam marrë shumë në parë nga që kam recituar bukur. Po më se të kanë njoft atëherë. Jo, atë s'm kanë njoft. Unë e ora atëherë.
kam që në vogër. Po vogër më ke punu. Vogër më ke punu. Këtu e 20 vjetë ma imën të ora. Po ti e ke gabim, sepse unë dhe ora në lidi një gjë në fakt, sepse datën e themelimit... E kemi të njëjtë. E kemi të njëjtë. Edhe unë jam themeluar me 31 janar. Bravo, bravo. Edhe ora është themeluar me 31 janar, por... Por... Ora më thretë ta kozeta mua. Se ora është 60 vjeç, unë jam... Në ditë, 16-17. 16. Eh, që ta mori Greta Koqi. Ajë, me Greta Koqi së me emun, ajo ka... Sa shpejt kalojnë vitet, do t'jetë bëtë 18. Ishtë, 7 vjetë ngelli 16 vjetë, si nuk e vi njësojnë. Ska, 27 vjetë, Greta, më këtojt një histori me Gretën. Ha, mojë. Do e them, po e di që do më marrë një natë. Do mërzitet, kotë, zdo të vinë studio pas te. Po, s'ka problem, nuk se, e regulojmë, se kanë do dhe e tjera që mërzitet dhe pas taj vjenë prapë në studio. Më kujtojt një herë, në Shqipëri bëhi 15 vjetori i DHL-s. Po. Në çdo vit organizohet në një nga vendet ku DHL-ja ka marrë veshje të shpërndarjes së postës, edhe ato vit i bitë në Shqipëri, edhe... E drejtimin e koncertit, e kisham. Asë vë ndushim fare. Edhe i them, ati kishem, Bielorusë, Rusë, Moldavë, nga gjithë bota ma ku dihën ku punojnë ato. Vetëm meshkuj e pëllë Bielorusë, Moldavë. Kishte dhe Moldavë nga to, me këshum, vajza ragaci pompom, me këshum. Që të them? Po, nuk e ka përmbar me këtë si me thënë drejtës. Se që të vjen një marrje mendësh. Kështë rëndësishme, dhe të thotë që ke mund. Absolutisht shumë rëndësishme, si të mos një herë në mujë. Do shkurti tash, do përshëndesesh, edhe në rregull. Kur të qajim tash aty. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Dola. Happy birthday to you. Në gjithë ato njerëzit e huaj aty, e para nuk kuptuan se kush e kishte ditëlindjen, sepse është tjetër gjë ditëlindja dhe është tjetër gjë si quhet më për vjetori, anniversary, se s'po mviten mend. Për vjetori. Dhe e dyta, edhe DHL kështu. Aty DHL vetëm ne e kuptojmë 10 vjet, e kuptojmë çfarë është DHL-ja. Pjesa tjetër ishte kështu. DHL. Po, edhe ti nuk e kontrolluar për ta punuar njëri tjetrit kush ka ditën e tij. U bë 100 vjet. Edhe ka ngel kështu në histori kjo se e kanë kështu e bërtë të DHL. Mirë. Ta vim horoskopin përpara, dhe pastaj do vim se kemi shumë diskutime të gjata për të bërë sot. Pastaj shumë kurioz për horoskopin. Horoskopi i datës 16 nëntor 2013. Dashi. Do jeni me humor shumë të mirë gjatë kësaj dite dhe marrëdhënia në çift do bëhet më emocionuese se kur, edhe ata që kanë pasur mosmarrveshje të mëdha, do ndihen disi më të qetë. Demi, lidhja juaj do marrë një kthes tjetër gjatë kësaj dite dhe gjërat do bëhen më zyrtare. As surprizat nuk do mungojnë për asnjë moment në jetën tuaj. Në planin financiar mos mendoni vetëm për të sotmen, por hiqni disa para më njanë që të përballoni edhe të papriturat e së nesërmes. Binjakët. Klima në çift do fillojë dal nga dal të ngrihet gjatë kësaj dite. Nuk do tregoheni as kërkues ndaj partnerit dhe her pas here do bëni disa lëshime. Mbeqarëve do ju duhet të bëjnë një zgjedhje vendimtare që nuk mund të shtyhet më. Gaforrja. Jeta në çift do shkojë për mrekulli për ju sot. Do e shfrytëzoni çdo moment deri në maksimum dhe nuk do keni çfarë të kërkoni më tepër. Në mesdit partneri do ju bëjë një surprizë të këndshme. Për beqarët, nuk do jetë ditë e favorshme për takime. Luani. Ditë harmonike dhe mbushur me kënaqësi kjo e sotmja për të dashuruarit. Të gjithë planetët do të jenë në anën tuaj dhe gjithçka do shkojë për mrekulli. Beqarët do kenë takime, por do hezitojnë të hedhin ndonjë hap më tej. Virgjëresha. Rutina do mbizotëroj gjatë gjithë kësaj dite në jetën tuaj në çift. Për këtë arsye, marrëdhënia me partnerin nuk do jetë aq e mirë sa ju dëshironit. Veçarët duhet ta jetojnë ditën ashtu si ta ndjejnë, pa menduar se çfarë do ndodhë më vonë. Peshorja. Sot duhet të merreni më tepër me jetën tuaj në çift, sepse po e lat pas dore
dhe keni të vështirë të riktheni harmoninë. Fillojeni që në mëngjes duke përgatitur një ushqim të shijshëm dhe përfundojeni ditën me një darkë romantike. Veçarët duhet të jenë të vëmendshëm ndaj sinjaleve të disa personave. Akrepi. Ditë shumë e veçantë kjo e sotmja për të dashuruarit. Do merrni propozime interesante nga partneri dhe do ndiheni shumë mirë për këtë fakt. Do e kuptoni edhe një herë se ai ju dashuron fort. Në planin financiar do keni fat dhe do arrini të stabilizoni shumë shpejt situatën. Shigjetari. Mundohuni të largoni sa më parë rutinën nga jeta juaj në çift gjatë gjithë kësaj dite, sepse përndryshe situata mund të përkeqësohet. Asnjëri prej jush nuk do i pëlqejë të jetojë në një mjedis të rrezikshëm të qetë dhe pa emocione. Peqarët ka mundësi të kenë edhe dashuri me shikim të parë. Shfrytëzojeni ditën. Financat do kërkojnë më shumë kujdes. Ju mund të gjeni zgjidhje edhe problemeve. Britsjapi. Jupiteri do e influencoj pozitivisht jetën tuaj në çift dhe do ju bëjë të ndiheni më mirë në krahat e partnerit. Bashkëpunimi me të do të vazhdojë të përmirësohet. Financat nuk do jenë në gjendje të keqe, por maturia dhe kujdesi do e mbanin situatën të stabilizuar. Ujori. Nëse nuk doni që situata në çift të përkeqësohet, mos u tregoni kokë fort dhe tolerojeni pak më tepër atë që keni në krah. Edhe ai nga ana e tij do bëhet pamundur që të ruajë një krim sa më të ngrohtë. Në planin financiar duhet tente të shpenzoni me kufi. Peshqit. Ditë perfekte kjo e sotmja për çiftet. Jo vetëm që do dashuroheni në mënyrë pasionante me partnerin, por mund të merrni edhe disa vendime me rëndësi etike. Veçarët duhet të kenë më tepër besim tek vetja dhe do e bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Si duket? Jo mirë, s'ka faje, sa ne se kemi përshëndet, prandaj na lek kështu sikur kemi ara për shtata. Ah. Mirëmëngjes në ti lind. Mirëmëngjes. E pra, u mërzitë ti? U mërzita unë që ai nuk vuri muzikë, ai u mërzit që unë se përshëndeta. Po nuk mërzita, s'u mërzitë ti dymi. O po mos është mërzitur Rama, se ju mërzitur këto tre. S'na çon në Amerikë. Dëgjom. Ha. Pa tifozëri tani. Po unë jam shumë tifoz. Po se di me kë jam. Po me media çka kishte? Ha. Po se ca media si puna e Kozetës, Kozeta është media në vetvete. I ka mbështetur, i ka suportuar, i ka dhënë akses. Tash një sekond. Kozeta, që është media, apo Rezin që e ka ftuar Kozeta? Se duhet ta ndajmë këtë. Unë jam media. Okej? Okay? Pse më fton ti mua? Sepse aty të mbledh, aty të mbledh, të cepi aty. Tulori. Do të thon pse ka ftuar media atë ku ti un tash i bie se media ka ftuar nëse të madhin në rëllari më me dhun që ishte po. Na këto më sa më kujtohet, ishte po me po fort. Edhe Ilir Kulla, po hajde kapi. Jo, më jo, e kanë fjalën dy ishin ato. Edhe 200.000 ishin këto tjerë. 200 milion. Tash si do të thon, apo qendrimet që kanë mbajt mediat vetë parët e tyre. Si individ, apo jo, vetë si individ. Es mos merrem më shumë çfarë bëj unë jashtë orarit, jashtë kamerës, le të themi. Jashtë kamerës, po flasim për brenda kamerës. Për brenda kamerës, mos në kamerë shtyve që nuk është se direkt gazetarët taksisi që japin të ftuarit janë të pozicionuar. Edhe po të janë pozicionuar në këtë mes, çfarë problemi ka? Ai e di vetë që Shqipëria nuk mund të futet te kjo pjesa. E tha vetë, dje, me një fjalë në fund. Qëtë këtë që ka se njëzit e tje mund të akën ditu për para që Shqipëria nuk mund të futoj aty, me gjithë lëshimet dhe që mund të kishte bashkë pastrimin e 31 pikave të tjera, e të tjere, të tjere, të tjere, si këto, e që problemi ka në fund fara, i doli në të një përfundim, si që në të gjithë kemi qënë. Si mi gati? Si mi gati, pra. Ha. Ashtu. Se kuptova këta, do do e ta pyësja për këta. Do e kishte në një i natën. Pse, kam filluar t'i kthejn të fryera ngroti thellësive për Ramën në media. Kështu kam dëgjuar unë. Jo, kështu kam dëgjuar, kështu kam perceptuar që ka filluar të fryera ngrot. Era ngrot. Alo. Na keni mërzitur tani që nuk vinin telefon. Alo. A është? Alo. Është. Alo, përshëndetje. Përshëndetje.
Si ja kaluat. Ja, aq mirë kemi kaluar natën, ç'të të them. U kënaqem, u kënaqem. Sa nga një krah, sa nga krahu tjetër, një rrotullim kështu të përgjithshëm. Jo, më pëlqeu se ta se kaluat si me që ora 1-2 drekës, dhe ti ke bërë gjithë aktivitetin e ditës gjatë paradites. Shkodrant kanë një shprehje tjetër, a u lodhët? Në 6 mëngjes, a u lodhët? U lodhët. Fiks. Më mëngjes, me kë po flasim? Majlindi jam. Majlindi, më mëngjes. Më mëngjesi. Si e përjetove ti këtë ngjarjen e 12 orësh të fundit? Jo, mendoj më bëj qefi, mendoj edhe gjithë shqiptarëve besoj apo jo se. Ishte vendimi që i duhej në fakt. Është diçka që ndodhi për të parë. Edhe mendoj që ishte diçka e mirë, besoj. E ke ndjekur nga televizori? Po, Majlin? Po, e kam ndjekur nga televizioni. Mhm. Në fakt çfarë ishte ajo gjë që bënte më shumë përshtypje? Përgjigja negative që dha kryeministri i Shqipërisë. Në fakt ajo ishte po. Apo mënyra e organizimit të të rinjve shqiptarë në një protest pa dallim ngjyrash politike, madje edhe me një neveri për të përjashtuar figurat politike dhe elementet politike në protesta e tyre. U bë pak alergji. Ajo ishte diçka për të komplimentuar, për mendimin tim, po megjithatë nuk mendoj se aty ishin gjitha shtresat e shoqërisë, ndër që ishin disa grupe, edhe nuk e di domethënë, po ky është mendimi im. Mendoj që mua bëri më shumë përshtypje përgjigja kryeministrit. Ishte e dura, besoj që në kushtet tjera nuk të kishte qenë ajo. Normalisht në kushtet tjera. Në kushtet tjera për shumë po të ishin të tjerë lider ose. Ah, e kuptova, e kuptova. Pra nuk do kishin qenë aq mirë kuptues, po nuk është se do rrezikonte për shkallëzime situata dhe një farë mënyre kjo përgjigje ishte mbrojtje ndaj vet pozicionit Karrigës etj. Nuk e mendoj kështu, po sepse politika i gjen gjithmonë metodat për të zbutur popullin edhe për të paguar njerëzit kur duhet. Edhe për të bërë atë anti, domethënë atë fushatën anti-protest, si mund ta themi kështu. Blejnë ca prej drejtuesve, i japin ca poste, ca premtime, ca fonde dhe zhduken ato drejtuesit, organizatorët. Po normalisht, kështu ka ndodhur prandaj them që kjo është një gjë e mirë sepse ka ndodhur për herë të parë dhe kemi forcuar demokracinë tonë me fjalë. Këtë mendim kam. Majlin, unë të falenderoj dhe kam dhe një kompliment. Ta them dhe një kompliment. Ma thuaj. Ke zë shumë të mirë. A, një rupafshë, falem dhe. Një rupafshë, më në të gjofshë. Po thoshte. Majlin, desi. Po, demokracia, e pesë e filorama të kapet e protesta. Dhe kjo, tha, është gjë më e bukur që ka ndodhë. Se jo, vetëm që pritit s'kanë frikë, po edhe i shishërojnë fëmijët e tyre. Ndryshën nga... Nga më përpara. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zotri. Mirëmëngjes. Ju përshëndes nga Porova e Florës. Të përshëndesim edhe ne. Sa të bukur e keni atë qytetin. Rregull, e emisionit të mëngjesit të Porova News. Po, jeni në transmetim direkt, po ju dëgjojmë. Po, un jam një shofer që udhëzoj çdo mëngjes dhe ju dëgjoj çdo ditë. Çka kënaqësie, un jam shumë e lumtur që njerëzit udhëtojnë me ne dhe duket sikur ne jemi ulur kesadilla e parë. Po, vetëm se nuk na merrni para kështu për shërimin. Falenderoj gjithë rinin e Shqipërisë. Faleminderit, e keni pritur me entuziazëm edhe ju vendimin e dieshëm. Faleminderit, ju uroj rrugë të mbarë dhe mos flisni telefon celular kur jeni duke i dhënë makinës. Jo, kishte ndaluar, djova. Kishte ndaluar, mirë. Do të përshëndes stafin tuaj. Ju shoh më pak në televizor se më shumë ju dëgjojnë në radio. Kënaqësia është jona. Kemi më shumë kënaqësi akoma kur na dëgjojnë sa kur na shohin. Mirë, pafshim, mirë dëgjofshim. Ë, sa bukur, ë? Është bukur. Je përdit në një udhtim dhe Gjon një zë që të vjetë që më gjesë. O zeta, unë e kam kuptuar gjithmonë që sa qef është të kesh dikën në radio, kur ti udhëton, sidomos kur je vetëm. Kur je vetëm, duket sikur mohabet me atë. Dhe edhe kur ti nuk je dakord, po fillon dhe fletë me vete, po. Po çka fut kot kjo? Po nuk është reputallëk në të tjera raste të flasësh me vete. Po, ja, këtë bukur shumë, sa bukur e ke bërë, a, po? Edhe je në qefin tënd atje. Të paktën acarohesh për diçka. Ka një telefon tjetër? Ajo, një të shkurëtër. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Urime për emisionin. Faleminderit shumë. Një gjë është, jemi realista për të vërtetën, thaj.
Do falenderoj shumë qeveria. Një sekond, përpara se të vazhdoni mendimin tuaj. Po. Mos keni gjë ndonjë origjinë nga Berati juve? Jo. Jo, mirë, dakor. Nuk ngatruam me dikë tjetër. E vazhdoni mendimin. Po ju dëgjojmë. Nga Vlora jam dhe unë. Një fitore e madhe ishte për popullin shqiptar dje. Që policia nuk mori pjesë me i fjalë në atë protest që bëri populli. Dhe ishte ere e parë që populli protestoi lirë dhe duhet falenderuar Edi Rama Rastare dhe qeveria. Dhe kemi kaq vite e kaq kohë që nuk arrim do të protestojë. Nuk e kuptoj, që do me thënë falenderoj Edi Rama që si futin dru protestusit, se këshu i bje? Po, këshu i bje se Sali Berisha budha plumin, jo drurin. Po jo, mos do falenderuar Edi Rama dhe as policia. Policia ka për detyrën, ka lënë njerëzit të protestojnë të qetë, pra i shko sa ato nuk kanë bërë rrëmuj. Që shkjo falenderoj që s'na futët në dru? Është fitoria me i fjalë që arriti jonë. E kuptova. Faleminderit shumë për telefonatën tuaj. Mirë u dëgjofshim, ndërkohë po bie një telefon tjetër, do ta presim në ritil se mund të shtymë gazetat pak më vonë. Ne jam që të flasim me njerëzit. Po duhet në shkim për ato që i fusin dru, jo falenderoj ato bën detyrë. Falenderoj që ne dolëm aty dhe nga që s'po bënim asgjë, po hanim fara dhe po pinim ujë, ju jesh në rrafët. Po. Faleminderit. Po mirë, edhe po trahet çik policit tash. Ç'a do bësh ti? Ç'do ti aty? Polic është. Ç'do ti aty? Pse kalon ti? Mos bërtit heshtje. Kështu që faleminderit. Çfarë faleminderit për çfarë? Ideja protestuam të lirë. Realisht ashtu duhet protestosh. Nuk ka, nëse ka diçka që policit vjen aty të shtyn, aty është problemi. Po protestuam të lirë. Policët s'kishin pse të merrnin hapa të tjerë se po protestonin të lirë, s'po punën rrëmuj. Po këndonin këngë. Do thuash ti këngë. Do thuash ti të shkuarën, kështu bënin protestonin të lirë, po prap. Ka pak rëndësi e shkuara e tashme ardhmja. E rëndësishme është procesi, mor. Protestoj të lirë dhe s'ke pse tash dru. Ja kaq. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Si të kanë onat? Jena gdhi bukur shumë. Shumë mirë. Shumë bukur. Si e përcolle protestën ti? Para. Po si shumë i gjatë fjalimi mezi po prisnim. E po duhej pak suspans. Duhej pak suspans. Ne kishim pritur 48 orë, 50 orë, po prisnim në 28 minuta. Dhe media dhe një ju dha dajak gjithve. Si media ju dha dajak gjithve? A ju dha media dhe dajak gjithve, bam. Na dha dajak neve? Po, se shef të nxirë jemi zgjuar. Tashin fal për darakut që morëm në dielën, ne s'na zuri gjumin, na zuk dhim sot mëngjes, po them. Edhe thamë s'po e flasim fare këtë temë sot mëngjes. Ne thamë që fjalimi ishte shumë i bukur, na pëlqeu. Dhe pjesa e fjalimit ishte edhe druri që hëngri media. Pa? Që unë besoj që duhet ishte pak më konkret. Po. Çfarë thon përgjithësi kështu se mediat kështu ashtu po. Jo, por jo, po jo më le të thot çat doje, por pse s'është një problem i madh po. Ja ne lavdrojmë i shajm çdo moment. Ne lavdrojmë i shajm çdo moment. Fjalimi ishte shumë i bukur. Shumë i bukur. S'ke çfarë thua fare? Jo. Atë që kërkuam e morëm. Tani s'kishte pse policia tua kmete me asnjë, sepse ne nuk prekëm as i gjetë tema. Ishte një protest shumë e bukur, e qetë, tamam. Madje pastruam edhe bulevardin kur ikëm. Po mblodhëm simbolikisht. Po prap, se pastaj erdhën ato. Dije, di që thua simbolikisht, po e them për këtë li simbolikisht. Dashuritikisht kështu. Logjike jo, do ishte sepse gjithaj popull në kamp ishte i cikë vënuar për 4 ditë të torturuar njerëzit, po pak ndaj edhe një cik më shpejt edhe njerëzit kishin mbledh mendje, kishin ikur në shtëpi. Po se... ndoshta kanë menduar se mos ikin ata. Po ku ikshin ata me? E po t'lodhen. Jo me se t'lodhen shqiptari, po që bërë ashtu ngullet të shkullet nga vende. Te dhe shprisa? Ose... Të përqafojmë fort. O të keqen anashe. Falem në mënyrë që t'japim mundësi disa njerëzve të komunikojnë me ne sot. Se kanë qefin e tyre të flasin njerëzit. Miru pafshim, miru të gjofshim. Mirëm gjes telefonata tjetër. Për të mësë ati flasin nërtili, qik, se se ka fu nërtili. Kush që? O nërtili, ku i ku kemë? Ta shi dhe të shofim, o nërtili, sa s'ke as ku ikën. Ja, ja, erdi, erdi. Mësë ka fërë telefon. Në duket si call center aty. Ciao! Knock, knock, knocking on the heaven's door. Sa e bukur është kjo këngë. Është tamam për të përshëndetu një fitore edhe ke parti. Unë vija në atë orë, se du të vija për të parë fjalimin, për të dëgjuar të rastisja këtu, dhe më kishte kap një dëshirë jashtëzakonshme për të plejuar në makinë këngë të tipit Wind of Change,
Këtë jo Final Countdown, ca këngë të cilat kanë qenë të rritura ngushtësisht me ndryshime sistemesh politike, këtë jo me murin e Berlinit, e të tjera si këto. Në kapim dhe thash pse, pse shkova ka që shumë mbrapa? A kishe organike nga protesta masive si edhe. Po, po. Ja të pisnë në një tjetër telefonatës. Ike? Ure do të presim prapë, se ne prandaj kemi 2-3-4, 7-5-7-7 në dispozicion. Se më kujtoj e zotëria që nga dëgjonte në radio, ne merremi vetëm me televizionin që mund ta shikoj titrën e numrit në televizor, po për të gjithë juve që jeni duke u ftuar dhe doni të ndani me ne një 2-3 momentet nga e djeshmja, nga e sotmja apo nga e nesërmja nëse doni ju, 2-3-4-7-5-7-7 në dispozicion. Me 04 përpara. Absolutisht po, se mund të bini nga celulari dhe sigurisht duhet të bini me 04 përpara. Unë them, vazhdojmë te gazetat. Jemi prit se diç. Pse ne skemi po pop gazetat. Gazetat kanë thënë atë që kemi dëgjuar me veshët tona dje. Sepse kanë bërë një gjë më të madhe. Aq më tepër shumë me zori presë asta që ti vije gazeta vesh kurt ti e di. Ja dërgoj me email gjithve. Ju përgjigjesi. Si u kthit? Mirë. Lutem atë, ulesh pak zërin e radios ose televizorit brenda mundësive? Po. Dhe të na dëgjosh nga televizori. Më falni nga telefoni. Iku? Jo, ja, ka një telefonat më pritje. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. E ndjek shpeshet Oranjozin. Me një sajnë shqiptare Valte Radio Sine janë të 96.7. Faleminderit shumë. Bravo, bravo. Jam gjatë gjithë rrugës bashkëpostar në zërin. U dhëtoni dhe ju shpesh me makinë? Po. Faleminderit. Më pëlqeu shumë ajo demonstratë majësore e rinisë shqiptarë. Po në një të nko edhe kryeministri shqiptarë që për të banë një kryeministri vënditon në rastët të tila nuk u vu moralin bi digjin, si që Borisa Liberisha në së shtatë. I falemderit. Falemderit, zotri. Të përshëndesim edhe të urojmë uvëtim të mbarë. Siguri, uvëtim të mbarë ku domë. Për gjithë ato që po uftojnë, kujdes, esni brënda limitit shpejtësisë. Dhe shikoni gjithmonë, ndezni dritat. Edhe tje jam ndeshur duke ardhur nga Durrësi në Tiranë me një aksident gjithashtu të frikshëm, të tmerrshëm dhe ende nuk e kuptoj papërgjeshmërinë e të gjithëve, edhe papërgjeshmërinë e njërit që deshe ngrejta undje. Errësirë duke kaluar rrugën në këmb nga trafik ndarësja në krahun tjetër. Dhe nga këto variante kështu sikur je duke ecë me 20 në qytet, që të rrinë mes të autostradës kështu dhe thotë kaloj, mos kaloj mes në rrugë. Edhe nga këto kalimet e këtyre njerëzve kështu janë, por kaq përfiksime sa nuk e di, gjithë vënë re besoj iluzionet optike të shtyllave. Ëh, kur ecën në makinë që duket sikur kalojnë, sikur ka njerëz që kalojnë rrugën. Dhe dje nga 6 herë ka shku kokat e xhami, kokaimet e xhamis, me frenë, sa më dukesh edhe shtyllat njerëz. Hajde presim. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Faleminderit që keni telefonuar. As nga Vlora Zeneli. Është pas ka filluar Vlora sot mëngjes. Je shumë të mirë. Faleminderit shumë zotri. Unë qojmë shpejt dhe ju ndëgjoj me ëndje. Falenderojmë shumë. Edhe ju shikoj me ëndje. Urim edhe rinis për fitoren e djeshme. Ai fjalimi më kujtoi ato të shokut e Kuranit saj ku erdhi treni në Vlorë. Aha. Një fjalim emocionus, po edhe historiko emocionus. Me gjitha të, ishte një fitore e rinis dhe urime gjithë shqiptarve. Faleminderit, zoti Zenel. Urime juve e gjithë mirat. Faleminderit shumë për qërfime nga Tirana. Shumë dhe përshëndetje më të mirat. Shumë nga telefonatat e kanë parë thjesht si fitore, noshta të gjithëve. Pra ndaj, nga që gjithë e konsiderën fitore, pra ndaj e njësa, qa keni, qa dreshi keni që i ja aprishin njerëzit shefin për të thënë që është fitore. Le vla njeriu thotë çfarë do, po fitore është. Po mirë, fitore. Ideja mos themi ose të paktën me vërtet dikush humbi, dikush është. Jo, po, jo. Në përgjithësi duket sikur ka një sens të përgjithshëm. Doni garën. Doni kush ishte në garë, okay. Në garë ishte qeveria shqiptare, që me sa kuptova unë nga fjalimi, nuk është se nuk i kishte pëlqyer e gjitha kjo. Do vinin, do pastronin këto, do kontribuonin për paqen në të gjithë botën, sepse do iqenshin armët një vrasës që vrau 100.000 njerëz, po për kësaj do përfitonin dhe 31 pikat e tjera ku kishte lënë të tilla. Pra ishte në garë, qeveria që donte ta bënte këtë, kishte qef ta bënte këtë, se un pak më kështu e kuptova, që qef kishin ta bënin. Apo jo?
Doni ta bëni. Mosta ishte vetëm ideja për shkak të ishin ulur ose të shpjeguar për ditë me rallë ose debatuar që janë këto përfitime dhe këto dizavantazhe. Dakor, dakor, dakor. Po them ju me që ato njerëzit që nuk kanë qejf ta quajnë fitore ose humbje, duan të dim kush janë në garë, pra këto janë. Madje edhe vetë qeveria dhe kryeministri me veten e vet. Ta bëj apo mos ta bëj? Apo këtë. Ja kaq. Mirëmëngjes. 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 Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje zona Kozeta. Jeni në transmetim direkt, ju falenderojm për telefonatën. Shpari du të falendruar gjithë rinin shqiptare, unë një person që kam jetuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kam marrë këtu në Shqipëri. Du të falendruar gjithë rinin shqiptare, gjithë shqiptaret për organizimin të për shkëllqyur, që ma në fond e mërojtëm një drejt e mohuar e jona, dhe du të falendruar Zotin që në ndimoj që arme kemike të thomi jo, sepse kjo ishte vetëm merit e përëndis se për kryeministin ato dhe vinë në Shqipëri. Thank you for calling. You are more than welcome. Me që kishtë jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit shumë për telefonatë. I kej, po dhe statuset e njësën në Facebook sot në mëgjes me kanë shkrirë të tipit. Lab në mirë, lotaris amerikane. Mirë pafshim. No more visa. No more visa. Si e keni? O të quna, a mund mjabin të njëri dhe i konfirmim të erogjia shëndrore, sa e kemi minutajën e rubrikave të tjera, që di edhe unë dhe i gjë, se keni një 28 orë që nuk e bëni më këtë, më duke se më keni marrë i natë, ose 2 net, ose 3 net, që ta keni. Quna, më thënë, sa zjasë një rubrikat që me e ditun? 10 minuta që rekoret. Kur duhet të ambyllësh me gazeta ti? Për gazeta i bishë shkurtu, me të më rama, tha, jo, shuba, oke. Kalojnë të gazeta tjetër. Pastaj, që nësi ka meri transmitu, i lezëm edhe mjere sot punë e madhe. Ha. Ama, 50 minuta? 50, mirë. 7-5 qerek. Një 7-5 qerek, përde, do me thëmë, do të mbyllë gazeta 7-5 qerek. Po pra? A fillim e një me siglën e shpejt se shpejt, se pëduket se... Aha, për... Kadjer, ke diku 8 minuta. Që me 8 minuta, unë i fust 5-in të shirë dhe hajde. 8 minuta, 8 gazeta ke. Sot për drejtës kështë ardhe rëdëja, sot që prisja... Që ne kemi harruar që do kemi sot, do kemi një familje në nevojë në Nikël, ku do tjetë gazetarja e në telatrimi. Pase do t'jemi në panajerin e libri për promovuar 2 libra, një libër të Zotit Arben Shehi dhe një libër që kanë botuar të Verbrit. Dhe në studio do t'kemi 2 zonja... Një pedagogë dhe një soprano. Me soprano, të dyja bashkë për një aktivitet shumë të bukur që është organizuar në qytetin tënd Shkodër, në djepin e kulturës, o zot, o zot. Jo, unë jam i Shkodrës, Shkodra është imja. Ja, në Shkodrën tënde? Po pra, jam unë i Shkodrës, nuk është Shkodra ime. Së Shkodra jote? Po, i përkasun asaj është shumë malë. A, është të përket ty, me kuptova, mirë. Shumë malë. A, është të përket ty, ha? E gjuhat? Se pas tajt nuk thone. Shkodrofob. Sigla e shtypit. Rikthehemi bashkë për të njohur me titujt kryesor të shtypit për ditën e sotme. Shqipëria thot jo, Shtetet Bashkuara të Amerikës okay. Përgjigje e Ramës e kemi të pamundur për fshihemi në këtë operacion. Fjala e plotë e kryeministit që e shndroi në fest ankthin 48 orësh të protestës më të jashtëzakonshme të rinisë shqiptare. Revansh i dështuar Risali Kimikut nga Andrea Stefani në faqen 9. Kushti i 6 për perëndimin, një tjetër shkrim. Rregulla për të kontrolluar çmimin e naftës, ministri Gjiknuri mbledh prodhuesit vendas, edhe publiku duhet marr atë që i takon. Gjykata prokurorisë heto deputetin e LSI-s, urdhër për hetimin e Gledion Radovicës për një vendim në kohën kur ishte drejtor. Shpëtim Gjika ulet në bankën e të akuzuarve, kryebashkiaku i ndjekur nga mbështetësit në gjykatë. Lind shpresa për yzën dhe tre voglushit e saj në faqen 20. Shqipëria e Debjazit nuk di më si luhet futboll në faqen 22. Në suplementin ndryshe, 10 rregulla për një puthje perfekte në faqen 15. Studimi me shkujt janë më të zjarrt në dimër në faqen 16. Korrupsioni, si të ecësh përpara në politikën rumune në faqen 18 të kësaj gazete. Pirateria po vret libri në Shqipëri në faqen 21, një lajm nga Kultura. Këto kanë qenë titujt kryesor të gazetës Shqip, nësa ne ndalemi tani në titujt kryesor të gazetës Koha Jonë. Dy ish zyrtar gati flet arrestet e para. Ministria e Brendshme dhe Prokuroria e Përgjithshme kanë hetuar në mënyrë intensive një ish ministër dhe 3 ish zyrtar të lartë të qeverisjes së Berishës. Nën hetim dosja e Gërdecit, ish ministri Mediu dhe djali i ish kryeministrit Berisha. Bulqis, kontrabandistët e kromit mbeten anonim. Procesi, tension në seancën e parë kundër gjikës ndërhyn policia.
Shëndetësi, këshilla për diabetin, hipertensionin dhe tiroidet. Intervista, Zevdeta, jeta ime mes humorit dhe censurës së kohës. Unë nuk do t'ju tradhtoja kur për asnjë interes dhe asnjë çmim nga Edi Rama nga faqja 3 deri në faqen 5. Dështimi nuk fshihet me jon e mekur të Ramës nga Lulzim Basha në faqen 6. Këto kanë qenë titujt kryesor të gazetës Koha Jon, ndërsa ne ndalemi tani në titujt kryesor të gazetës Shekulli. Edi Rama pse refuzova armët kimike siriane, shpjegimet e kryeministrit, pse Shqipëria e ka të pamundur të përfshihet, pse u vonuja joja ndaj Shteteve Bashkuara të Amerikës, përfitimet që do kishim në rastin e postë dhe akuzat për lojën e pistë të opozitës. Leje të ndërtimit shpëtim gjika shkon vetëm në gjyq. Apel për ndihmë balerina 22 vjeçare në gjendje të rëndë në spitalin e Hamburgut. Plagosi deputeti i Partisë Demokratike Edmond Spaho që shtata e përplas makinën e kuvendit. Korça në kolegj pranohen pamjet e fiksuara në faqen 11. Vijojmë tani me të tjerë tituj ato të gazetës Mapo, si përfundim jo. Dash vendimi nuk cënon marrëdhëniet të Shteteve Bashkuara të Amerikës, Shqipëri politik. Kelly ose Dora që i mungon lajmeve nga Mira Kazhani. Lubonja protesta si tragjedit greke ku pesha e gjëmës rënditit të keqen brënda nesh. Psikanalisti rëfen skutat e mondjes së mbretit zog nga panajiri i librit. Vendi në krizë për bankat s'din ku t'i çojnë parat. Bruno Vespa pse raporti mes pushtetit dhe dashurisë tërheq njerëzit në faqen 17. Vijojmë tani me të tjerë tituj ato të gazetës Dita. Ç'ndodhi, një fitore apo një rast i art i humbur? Ku ndodhen 31 zonat e helmeve që përmendi Rama në fjalim? Në brendësi, jap se Shqipëria e ka të pamundur nga Edi Rama, fantazia si një dhunti që të lë pa gjumë nga pëllumb kulla. Grimcat e së shtunës nga rrjetet sociale, rubrika e shëndetit, gurët e tëmthit, opinion, mos e lini protestën në mes, kërkoni drejtësi për gërdecin. Ndalemi tani në të tjerë tituj, shqiptarja.com shkruan, jo protestuesit bindin Ramën, revolta kundër armëve kimike u përshëndet nga kryeministri me një bravo. Refuzohet marrëveshja e propozuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dosier Enver Hoxha në 62-shin, mos nxitni nolin të vi. Kompensimi, lista e qytetarëve që marrin lekët në faqen 13. Ish drejtori meteorologjisë, deputeti aktual i LSI-s akuzohet për largime të paligjshme të punojësve nga puna në faqen 14. Lëviz policia shqiptare nisin kontaktet me homologët e Ekuadorit për ngarkesën 145 kg të zbuluar mes bananeve. Drejtoria e kukullave Monika Lubonja rrëfen sakrificat gjatë jetës së saj. Çfarë duhet kërkojë artisti në faqen 22. Editorial në Vargje nga Arben Duka ju thash që ishte alarm i rrem. Tani opozita s'përfill më as Machiavellin, një tjetër koment në faqet e brendshme të gazetës shqiptarja.com. Gazeta Standard shkruan: Fitoi qytetaria, pse u tërhoq Rama, fjalimi i plot i Ramës që i tha jo armëve kimike. Na duhet kaloj dhe ku nuk duhet të bjerë qeveria nga rrethan fuga në faqen 21. Eda Zari, Redon dhe Bledi ju dua. Euroson, 4 shqiptarët në garë për përfaqësuar Zvicrën në faqen 16-17. Nga pika doganore e kapshticës, aty ku vihet ka pak paradokseve. Shënimet e diplomatit, arti i futjes pa ftesë në pritjet mundane në Paris nga Julieta Liçka në faqen 20. Titut kryesor të gazetës Tema, Rama thot jo për armët kimike, Shqipëria e ka të pamundur. Shtetet e Bashkuara të Amerikës respektojnë vendimin e Ramës, mësia jonë është afatgjatë. Sali Berisha, fitore, Rama të japdorheqen. SBA kanë alternativa Franca njëra prej tyre. Sina dështuan përgatitjet për miting nga Mero Baz dhe shënimi nga ditari doktorit. Protestat dhe histeria kolektive nga Mimoza Dervishi një tjetër opinion. Nuk mund të ketë po për këtë proces nga Erion Braçe. Basha e ka hallin tek Shtetet e Bashkuara. Rama i mashtroi, ne jemi të përkushtuar ndaj tyre. Tirana Observer shkruan, beteja e armëve kimike ja ku shfitoi dhe humbi pas protestës. 24 orët e fundit të protestës mes ankthit dhe festës së fitores. Fjalimi i plot, Rama rreshtohet me qytetarët u thotë jo armëve kimike. Basha Rama përdori shqiptarët për interesa personale. Suplement rrjet e shkencës për sëmundjet e stinës 100 këshilla. Gazeta Integrimi shkruan, vendimi për armët kimike, Meta, është vendosur një standard më i lartë i demokracisë shqiptare. Sjellja e qytetarëve ka qenë model, solli një nivel të ri të demokracisë. Edi Rama, armët kimike Shqipëria e ka të pamundur për të përfshirë në operacion. Mira qytetarë në shesh duar trokitën vendimin. Ilir Meta, libri dhe njerëzit e tij meritojnë trajtim ndryshe. Do të ketë edhe shkrimet e tjera të cilat do t'i lexoni më me kujdes në faqet e brendshme. Zëri i popullit, Rama nuk mundemi për armët kimike, respekt për protestuesit. Bushati, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten partner strategjik, vendimi nuk do të ketë ndikim për statusin. Peleshi vizitë në Greqi takohet me Venizelos. Gjiknuri rregullore për të luftuar abuzimin me koncesionet e hidrokarbureve. Rivendosja e kontrollit mbi territorin dhe masat antikorrupsion nga Eglantina Gjermeni në faqen 7.
për atë që gdhi natën duke punuar në kolonën e opinioneve nga Fatmir Luarasi. Vjem tani me titull kryesor të gazetës Republika. Protesta maraton gjyqëzon kryeministin Rama i thotë jo armëve kimike. Shtetet e Bashkuara respektojnë vendimin, lajmi pasqyrohet në mediat ndërkombëtare, shqiptarët refuzuan. Dash armët kimike vendimi i Shqipërisë nuk ndikon në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Ekskluzive gjuha italiane kandidatët që japin provimin rregullat dhe oraret. Pensionet e posaçme shtetërore, përfitimet e reja, kriteret e dokumentet, fëmijët e rrugës, asistenca atyre që i shkollojnë, ndryshohet ndihma e skemës. Aksidenti rënd në Maminas përplasën dy makina, dy të vdekur dhe një i plagosur. Dhe së fundmi, gazeta Gol dhe Bjazi testuam të rinj, por ky nuk është 11-shi i eliminatorëve. Një Shqipëri e vakët në Bielorusisë, e Trit Berisha e shpoton nga humbja. Bankina Krutane nuk kthehet ndreu, Kristaj Shmile në stolin e Kastriotit, Altin Rakli po fitoj me eksperiencë fantastike nëse shmangim fundin një lajmë nga komtare e femrave. Ronaldo fiton duelin me Ibru në Ukrajina të rundit Francën e yjeve. Galo largohem nëse unë jam e keqa e Tiranës. Trajneri i ri ka analizuar situatën kritike të Bardhë Bluve. Me këto titull kemi përfunduar kështu edhe titull kryesor të së shtunës së sot me të datës 16 nëntor 2013. Jemi tani me të tjera rubrika dhe kthehemi përsëri në studio pas orës 7, duke ju kujtuar edhe një herë titullin kryesor të kësaj dite dhe duke ju kërkuar të mos ndalni nga ne, pasi do të jemi gjatë gjithë kohës në lidhje telefonike për të komentuar situatën e djeshme, po edhe atë që pritet të ndodhë në vazhdim. Pas pak. Mirëmëngjes, dashur teleshikues, ndodhim përsëri në kuzhinën e rrezeve të jetës në Saul, këtë jam përsëri me shefe Irma. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëseri. Mirëse u gjetëm. Çfarë do gatuash sot për na? Sot do të bëjmë pastiça me qumësh, me djathë, me vepsë. Tradicionale shqiptare. Sepse dim që ka kohët e fundit edhe pastiça me kim. Po pastiça me kim e bechamel, bëhen më të ndryshme, por ne preferojmë këtë tradicionale shqiptare. Cila është procedura? Procedura. Makaronat i kemi të gatshme, për momentin janë të zjerë. Do t'i shtrojmë në pak. Sa kokra vez në duhet të këta? Marim ka të kokra vez. Kjeda. Shtojmë qushë. Sa qumësh duhet të hapë? Apo e shohim më së? 1 litër për një pak më. Coptojmë djathin gjatë më kakarbonave. Shtojmë dhe qumëshim. Ka ndonjë sekret që mos të bëhen makaronat si për të thata, që të bezdisin pak? Mirës të përgatitet me bechamel, po kjo e mbulon, kjo sasi e qumshit, nuk e lejmë shumë të pahet. Ndërko? I edhe me gjatë.
Vedem të gjithë. Po. Unë gjithmonë kur bëjt pasti që arrojt edhe gjarëpin edhe më bëtë si gjë pa, pa i ndyrë pasta. Kjo në njërë se e putë tu dhe po e presë që të vogla që ti hapet, ajo shkri nga të cjetë. Që e në si përfaqe që mos të alirë të falë. Atëre kemi gati është? Si që është për gati për tu, futu në furë. Sa minuta do zakonisht në furë? 25 minuta. 25 minuta. Me zi po presat fishe që ta shofim të servirëve dhe gati. Atëherë ka kaluar edhe afati kohor që duhet për pastichen, besoj se... Mendoj se do t'jetë bërë, ja ta shohë. E kësa është bërë. Në fakt, na duhet të presim edhe pak minuta sa të ftohë, që t'kemi mundësim për t'a prerë. Atëherë edhe pasti që është gati, shpresojmë që gjithë moshuarëve tanë t'ju pëlqejnë, momentin që do ftohet edhe do kemi mundësi edhe ta presim, që të brumshin duart edhe për sot. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit gjithë ju teleshikues që na keni ndjekur edhe sot me recetën e ditës. Nëntor të vitit 1933, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Sovjetik rivendosën marrëdhënie diplomatike. Sistemet ekonomike dhe politike kryeqëput të ndryshme pas revolucionit të tetorit, patën çuar në mosbesim dhe armiqësi të thellë mes dy vendeve. Gjithatë kur Franklin Roosevelt u zgjo president në vitin 1932, besonte se vizioni i tij për bashkëpunim në botë nuk do të bëhej realitet pa përmirësimin e marrëdhënieve ndërmjet Washingtonit dhe Moskës. Rivendosja e marrëdhënieve u arrit nga korrespondenca e dendur ndërmjet presidentit dhe ministrit për Perëndimor Sovjetik, Maksim Litvinov. Në 18 nëntor të vitit 1973, presidenti Richard Nixon nënshkroi ligjin që u hapte rrugën ndërtimit të naftësillësit që kalonte përmes Alaskës. Puna për naftësillësin ishte vonuar për rreth 10 vjet për shkak të padive gjyqësore dhe fushatës së grupeve ambientaliste, të cilët besonin se naftësillësi do ndëmtonte mjedisin delikat natyror të Alaskës. Ligjin shkruar nga presidenti përcaktonte direktivat për mbrojtjen e ambientit gjatë ndërtimit të naftësillësit.
16 nëntor 1996, Nën Teresa pranon çmimin si qytetare e nderit të Shteteve të Bashkuara. Ndoshta pak njerëz e dinë që ekziston edhe një pasaportë amerikane, që i kalon të drejtat e pasaportës së qytetarëve normal amerikan. Bëhet fjalë për pasaportën e qytetarit të nderit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kush mendon se bëhet fjalë për një formalitet, duhet të ndryshojë mendim. Qytetaria e nderit të SBA-s u është dhënë vetëm 6 njerëzve në botë, dhe një prej këtyre është shqiptare, Nën Teresa. Nëntor 1849, gjyqi rus e dënon me vdekje shkrimtarin rus Fyodor Dostojevski. Ekzekutimi hidhet poshtë në minutën e fundit të realizimit. Fyodor Dostojevski lindi më 11 nëntor të vitit 1821, ndërsa do ndërronte jetën në 9 shkurt 1881. Ai ishte shkrimtar, eseist dhe filozof rus, ndër veprat e tij kryesore janë Krim dhe Ndëshkim dhe Vëllezërit Karamazov. John Ambrose Fleming zbuloi gypin elektronik. Në nëntor 1904 ai shpiku dy tuba vakumi elektrode që ai i quajti me një emër valvulluhatje. Ky zbulim konsiderohet shpesh të ketë qenë fillimi i elektronikës. Fleming doli në pension nga Kolegji Universitar në Londër në vitin 1927 në moshën 77 vjeçare. Ai mbeti aktiv duke dhënë ndihmën e tij në teknologjinë e re të televizionit. Fleming gjithashtu kontribuoi në fushat e fotometrisë, elektronik, telegrafisë patel dhe mati elektrike. Në studio së bashku jemi drejt për së drejti në Ora News në Mëngjes Express. Ju kujtojmë në 234-7577 ju mund të telefononi edhe mund të bëni pjesë të diskutimit duke komentuar pak edhe ngjarjet e 24 orësh të fundit e 48 orësh të fundit me një protestë që nisi e vogël në 7100 njerëz. Lexova një tjetër status, nuk kujtohet se kush e kishte. Nuk e si ishte zotja Grondomi që shkruante. Nuk është rëndësishme që u mor një vendim, e rëndësishme është që u dëgjua një mendim. Fiks. Bukur, shumë bukur. Bukur, bukur. Megjithatë ju mund t'i jepni edhe mendimet tuaj online, meqense s'kemi ku i shkojmë online-it në rrjetin e Facebook-ut, në faqen tonë Mëngjes Express. Do shikoni logon tonë dhe temat e shpeshherë të afishuara. Dhe me që ishim tek Facebook-u, një tjetër status që më ka bërë shumë përshtypje dje, i kolegut Sokol Shameti do ta citoj tani, prit një sekond se e pash dje dhe m'pëlqeu dhe do ta them. Dhe mirë që mbajtë mend. Sigurisht e mbaj mend sepse janë ca gjëra që drejtoj një çik se të vjen. Më vjen zëri kështu si me au. Ju, a? A, të keqen. Që bëtë? Prej tani, prej ku ishte. Bëj me search. Po me search, po. Tani, me search jam, po, ka shkruar kaq shumë sa tani mua s'më del. Po ishte diçka e tillë, për shkak vitin 1924 revolucioni që erdhi nga kjo, viti aq e kaq revolucioni që erdhi nga radio, viti kaq e kaq revolucioni që erdhi nga televizioni, viti 2013 revolucioni që erdhi nga Facebooku. Po. Sepse po ta mendosh që më shumë ka qenë një ftesë në rrjetet sociale, dhe nëse nuk do ishin rrjetet sociale, nuk do kishte atë shumë bledhje, nuk do njerëzit nuk do blueshin me këtë ide, nuk do karikoheshin, si do thënë, me pjesën e Facebookut, me dhe me pjesën hajde dalim protest. Një moment ju lutem, vetëm një moment. Nertila, mund të vendosim pak muzikë në radio sepse do duhet të përcjellim dhe të ftojmë të ftuarit njëri pas tjetrit, pak muzikë këtu sa të eliminojmë pak zhurmat. Time I am gone.
original mind, because I just died. Rikthehemi me zë ose me figur këtu ishim. Nuk ikëm. Pastaj në fund fundit është një bashkërendim shumë i bukur i zërave të Tina Turner edhe Tonit. Absolutisht. Ka talente të pazbuluara. Megjithatë, ai nuk është se ka zë të keq, a? Jo, ai modeste kështu në vokalin e vet, po prap mirë është. Ne do të flasim për vitin e qenve. Cili është viti i qenve? Po të dinim gjitha vet ne. Për çfarë duhet i merrnim të ftuarit që të ndajnë me ne për vojat e tyre? Kemi në studio autorin e romanit Viti i Qenve, zotin Erben Shehi, të cilit i urojmë mirëseardhjen. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni këtu. Faleminderit dhe ju që më ftuat. Kënaqësia është thjesht e jona, aq më tepër që flasim për libra, se në kohën e fundit kemi filluar të flasim edhe për status e Facebooku. Kështu që është lajm i madh shumë kur flasim për libra. Patjetër. Edhe aq më shumë për libra të bukur. Shpejt të themi. Si është të flasësh për një libër në një atmosferë libri që me thënë drejtën për shkak të zhvillimeve të fundit në Tiranë, panajiri i librit është eklipsuar pak për nga rëndësia, duke patur parasysh për vojat e viteve të kaluara. Po, çdo libër ka rrugtimin e vet. Në momentin që krijuesi i shkrimtari e si thua është nxjerr në jetë, pastaj ai ka rrugën e vet të pambarur nga shkrimtari. Kështu që të flasësh për librin është të si të flasësh për një fëmijë i cili pastaj do eci ka dalë nga dalë me këmbët e veta për një kohë sa të gjatë, po ashtu edhe të shkurtër, varet se sa shpejt ai arrin të shkojë tek lexuesi. Romani flet kryesisht për një periudhë të më përparshme, apo jo? Juve niset me shumë hare, por normalisht libri është tronditës, flet për një periudhë shumë të zymt, për një periudhë të viteve 60, në të cilën ishte marrëzia e fundit që po bënte sistemi i kaluar, eliminimin e besimit fetar. Fetar në vitin 67. Dhe kjo është shumë tronditëse. Është tronditëse për të paktën për ata që ja kanë jetuar, dhe në një farë mënyrë unë atë atmosferë tronditëse në këtë mënyrë kam dashur ta, si më thon, ta sjell për brezin e ri, për brezin poshtësh dhe për brezin e ri, të cilët në një farë mënyrë nuk e njohin atë të shkuar. Shikoni, ne jemi noshta një popull me kujtesë pak të shkurtër. Pa kujtesë fare. Kështu që është mirë që rekordet të fillojnë të vijnë, si thua, në lëvizjen e eficiencës, dhe ne të flasim jo për gjërat që i dim dhe i shohim të gjithë çdo ditë, por edhe për gjërat që kanë kaluar, por që në fund fundit në një farë mënyrë Në kushtet e demokracisë vlerësohen ndryshe. Për këtë doja t'u pyesja, si shpjegohet që çdo gjë e shkruar që ka lidhje me të shkuarën ka kaq shumë kuriozitet në ditët tona? Është mungesa e informacionit, për një sistem të izoluar, të mbyllur, gjithçka. Po ta vini re, shkruhen në dosjer për kohën e xhaxhit në gazeta, nuk ka më gazeta. Shiten gazetat. Nga vjen, nga mungesa e një historie të cilën nuk e kemi përcjell, ose në klasë 5 na e kanë thënë ndryshe, që është gjithë kjo dëshirë për të lexuar, për të shkuar. Ofta janë dy gjëra që bashkohen me njëra tjetrën, intersektohen me njëra tjetrën, edhe dëshira për të rikujtuar të paktën një mosh më e madhe se sa mosha ime, për të rikujtuar disa gjëra që i kanë jetuar, po njëkohësisht duhet, them unë që duhet të jetë edhe pjesa
e re, e cila nuk ka asnjë dieni dhe në një farë mënyrë i lexon, i dëgjon dhe i duken si gjëra që vërtet nuk kanë ndodhur, po kanë ndodhur. Në zyrat që ju lexoni në këto kronika i kanë ndodhur dhe ju jeni të rinj, por ne i kemi jetuar. Ku bashkohet letra e shkruar me gjithë profilin tuaj profesional? Shikoni, unë që fillimet letrare kisha një profil artistik. Nuk kisha dëshirë të vazhdoje për letërsi. Dhe nështë a u gjetë rruga... A, nuk, ju nuk ishët nga ata që ju më huaj dhe studimit se kishtë marrë vlajnjë dhe drejtë studimit më të mirë? Jo, sepse unë nuk isha student listë, unë hyra me konkurs, hyra në arkitekturë me konkurs, fitova dhe... E kuptoj. Në një numër. Dhe kështu që u gjendë arkitektura si rrugë e mesme që unë të, si thua, të realizoja të dëshirën time. Pastaj, më sa duket, rikthehet e kaluara rëndon, rikthehet dhe në një moment të caktuar të kërkon që të paguash atë haraç cilin nuk ja ke dhënë kohë më parë. Pra në këtë moment reflektimit ke sjell diçka një histori. Duam të kuptojmë cila është lidhja mes këtij veterineri që është një personazh këtu dhe personi të dytë më të pushtetshëm politik në vend, në qytetin Veriut. Ato janë personazhe të librit, janë personazhe të cilën në një farë mënyrë lidhen me simbolikën e qenit. Aty ka një qen, po ka edhe shumë qen me 2 ose 4 këmbë. Cilët dhe simbolika e qenit është ajo në cilë rrëth të cilës sillet edhe gjithë libri. Për të arritur në një konkluzion të rëndësishëm që, si të thuash, ajo lloj marrëzie nuk duhet kishte ndodhur. A ndodhin marrëzitë të tilla edhe sot që jemi në demokraci, pra në një farë lloj metafore? Po, marrëzia është shoqëruese, si thuash, e njerëzit. Marrëzit mund ndodhin në mënyra të ndryshme, pa ishte një marrëzi e imponuar, e detyruar që ju, si thuash, ju servir në mënyrën më të dhunshme, jo vetëm popullit, por edhe atyre të cilët e psuan këtë, në gjithë klerikëve të cilët kaluan një kalvar të jashtëzakonshëm. Këtë në një farë mënyrë dua edhe unë që të përçoj tek lexuesi. Njihuni me diçka që ka ndodhur vërtet dhe e cila vërtet rëndon në memorin e këtij vendi. Një krim artistik i mbështetur tek një fakt shumë i rëndësishëm historik, siç ishte mbyllja e refuzimit të drejtës për të besuar. Sa është historik dhe sa është artistik? Me fryrjet e veta, me fikshenat e vetë, me gjithçka. Shikoni, romani është një fikshen, është një, dhe më thënë, është prodhim i fantazis autorit. Për te asaj formulës klasike që është prodhim i autorit dhe çdo gjë është rastësore, duhet të dini që romanin përgjithësi në bile, nëse nuk është fikshen, nuk do të kishte kuptim. E vërteta është ngjarja e vitit e kapërcyllit të vitit 66-67, në cilën pikrisht ai sistem përlloj atë marrëzi. Nga cilët historitë ndoshta të vërteta, apo nuk e di, nga tregimet e Atzef Plumit apo dikujt tjetër mund të jesh frymzuar për të marrë disa detaje? Si jam frymzuar nga asnjë lloj tregimi, jam frymzuar sepse unë e kam përjetuar atë kohë. Po megjithatë kanë ishin i vogël. Iri. Kam qenë 13 vjeç. Dhe po ta 13-14 vjeç dhe po ta vini re ngjarjet në roman janë shihen me syrin e një personazhi, një djali të ri, i cili është në periudhën nga djalosh në burr, i cili nëpërmjet të vështrimit të cilit kalon edhe gjithë ngjarja. Ju keni kuptuar. Por kjo s'do të thotë që ai sy djalit të ri 13 vjeçar është Arben Shehi. Ah, okay, sa këtë doja të pyesja, cungimi i nevojës për të besuar, si më thënë, e kuptuat kur ishit 13 vjeç apo e kuptuat më vonë? Absolutisht. Ju nuk e keni lexuar romanin sepse në këtë, si thua, në këtë periudhë panajiri nuk besoj se duhet lexoni mira tituj. Por kur ta lexoni do shikoni që autori i ka shkruar, autori i librit, pra jo autori autori i librit fiction, jo autori Shehi që keni përballë, i ka shkruar këto kujtime, i ka përjetuar dhe i ka shkruar pas 20 vitesh, duke ja besuar një të afërmit të tij, i cili pastaj të bënte redaktimet
Ka diçka kompozicionale e cila, domethënë më nxjerr, si të thuash në thojza mua nga gjithë kjo histori. Sa kohë ka zgjatur që prej fillimit të idesë deri në konkretizimin, ja, deri në këtë libër? Koha, kur nuk mund të arrish të thuash se sa është koha në cilën lind dhe përfundon një vepër letrare, por mund t'ju them që koha e të shkruarit ka qenë faktën ashtu siç është edhe në fund të romanit, është rreth një vit e gjysmë dy. Ju keni provuar të shkruani edhe gjëni të tjera, keni shkruar poezi, një pjesë e poezive tuaja janë përkthyer në gjuhë të huaja. E di që do thoni po se prindi do fëmijët e vet të gjithë njësoj e tjera si këto. Megjithatë, besoj që ka një kënaqësi më të madhe që njeriu e ndjen kur shkruan në një gjinit caktuar. Apo është çështë përjetimi si të vjen në një moment. Si do t'i hedhësh në radh apo në reshta? Apo në vargje? Jo, këtë ndonjëherë detyron edhe situash edhe tematika. Ka tematika mm-hmm. cilët ti nuk ke mundësi ti shprehësh në vargje dhe je i detyruar ti shprehësh në prozë. Dhe mi bazë e kësaj lind edhe përzgjedhja e poezi ose prozë. Dhe nuk ka asnjë sekret në këtë drejtim. Sa të mundon një libër e fillon dhe ka momente ngecje, momente që nuk di të japësh drejtim apo momente që gjithkohon t'hac idenë, energjinë tënde. Po kërkoni të hyni në laboratorin e shkrimtarit. Është vështirë sepse as shkrimtari nuk e njeh veten e vet. Sepse ju ndoshta nuk do ta besoni, sigurisht të shkruarit është një vuajtje e madhe, është një murgjeri, thot një miku im. Por sepse është i vetmi art i cili bëhet vetëm, dhe ti urdhëror, letërsia është i vetmi art që bëhet vetëm. Ti je vetëm me fletën, shkruan gjërat dhe urdhërohesh vetëm nga vetja dhe sigurisht nga letërsia e cila të cilën po bën. Dhe të duket ndonjëherë ndaj monstër që po të përpin më shumë se sa po të jetë? Absolutisht. Ndonjëherë të duket sikur ti ke krijuar kushtet, ke ftuar disa miq në studion tënd dhe ato pastaj si të thuash, bëjnë ligjin, ato të detyrojnë ty të marrin për dorë dhe të çojnë atje ku duan ato. Shpeshherë, ai projekt që ka pasur shkrimtari fillestar në fillesat e veta, nuk mbetet ai, ndryshon. Ndryshon sepse janë personazhet që me logjikën e tyre pastaj të çojnë atje ku duan. Do të doja të me këtë rast të kujtoja Tolstojin i cili tha: Ana Karenina tha, shkoj vet drejt shinave të trenit, unë nuk isha asgjë në dorë më. A ka linja paralele në roman? Në që kuptim? Në kuptimin, se po shikoja në fund, po dhe menaxhimin e familjes, ankthin që përjeton njeriu brenda, kur është detyruar të jetoj midis ca kushteve të cunguara, në këtë kuptim? Ka disa linja, ka disa drama që përjetohen, siç e përjeton, ka drama që e përjeton personazhi kryesor, ka drama që e cila lidhet edhe me dramën e përgjithshme e cila që përshkruhet në roman, por këto bashkohen me njëra tjetrën për të arritur në një konkluzion të përgjithshëm ose në një mesazh, në mesazhin e plot të veprës për kohën të cilën ajo i dedikohet. Libri vjen nga shtëpia botuese Toena, është viti i qenve, e ka shumë të rënd titullin vetëm. Po, është i rënd? Nuk e di, do doja të takoheshim pasi ta kishit lexuar. E kuptoj, do me thënë, ju do thoni që përmbajtja e meriton titullin, bile titullin është më i butë se sa duhet ishte. Dhe, me lejoni të them që titullin nuk e kam vendosur unë. Kur ta lexoni, do shikoni që një personazh i veprës e ka vendosur këtë titull. Një personazh i veprës, fjalët në gojën e të cilit i keni vendosur po ju? Jo, s'kam qenë unë, si thash edhe një herë tjetër. Ka qenë personazhi që më ka detyruar mua të vendos të titull. E kuptova. Kundra dëshirës tuaj? Jo, janë përputhur pasaj dëshirat, se edhe unë e kam pranuar. Si keni parë Panairin këtë vit, me që jemi në fund të bisedës, thonë që ka 1706 tituj më pak të rinj në krahasim me vitin e kaluar. Ata janë statistika. Unë shikoj që në këtë Panair jam me një titull të ri, shikoj edhe bashkëpunimin shumë të mirë me Toenën. Në shumë të prire ka që egoiste? Jo, nuk është fare egoiste. Ato, sepse për të gjithë të tituj të munguar, besoj se nuk duhet të mendoj unë, apo jo? Dakor, po ju përveshjeni. Ka një administrat. Përveshjeni shkruesin edhe lexues në këtë kuptim. Jam lexues, po jam shumë përzgjedhës.
E kuptova. Ju falenderoj shumë që ishit këtë mëngjes me ne. I lutem do vendosim pak muzikë në studio këtu sapo të përcjellim zotin Erben Shej, të cil i cili do na firmosë librat. Po sigurisht, kjo do jetë kënaqësia e fundit që më jepni në studio. Për sot, ose do jetë kënaqësia e fundit, do takohemi prapë. Besoj se do takohemi përsëri. Studioja është e hapur për sa herë që të kesh diçka për thënë, apo edhe prodhime të reja, do jetë kënaqësi, sidomos flasim për librat. Ju faleminderit shumë edhe për atmosferën e ngrohtë që keni krijuar, jo nga kuqja, po nga vetë njerëzit që duken me shumë të hapur. Por unë duhet të pranoj publikisht që ka qenë një intervistë shumë e sikletshme, sepse është hera e parë në jetën time që unë intervistoj një autor libri para lexuar. Librin e para. Po për shkak të çështjeve teknike e të tjera si këto, atëherë merrni përsipër që pasi ta lexoni mund të kemi një intervistë tjetër. Unë do ta korrigjoj këtë gabim që nuk e bëra unë. Pak muzikë në studio. Mjeka. Si madrugada, a ser un momento da sua vida. Sei que o som te espera na avenida. O teu sorriso sonhador vai acordar. Sonhador, abre a janela. Bota a sandália, vem pro samba. Você vem pra rua, deixa a vida desfilar. Duke mbetur përsëri në atmosferën e librit, sot është e shtunë, është dita e fundit e banajerit librit, sepse nesër është ajo mbyllja zyrtare. E po duhet flisnim patjetër për sot për libra dhe për pak arts letrar. Aq më tepër që kemi edhe pjesë të së shtunës sonë të përditshme. Do të flasim zakonisht flasim për botime kulturore, për gjëra të ndryshme historike, etj, fiction, por do të kemi mundësinë për të folur për të sapotime sociale, por jo vetëm. Pse janë sociale? Sepse merrin iniciativa nga persona me nevoja specifike. Kështu na pëlqen ne të quajmë, sepse dhe, ose me aftësi të ndryshme nga e jona. Ëh, se zakonisht themi aftësi e kufizuar këtu, aftësi e kufizuar në shikim, në dëgjim, në lëvizje, ato kanë ca aftësi të ndryshme nga tona. Atun do të falenderoj shumë për prezencën në studio.
Zotin Ermir Kapedani, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni këtu dhe që do t'i ndani këto minuta të para të mëngjesit tuaj me ne. Cila është tashmja juaj në panajirin e librit? Është hera e dytë që ne paraqitem panajirin e librit me stendën tonë, dhe kryesisht ajo synon domethënë atë sensibilizimin e shoqërisë, si thua, një ekspozimin e atyre si thua librave ose të gjinive të ndryshme që artistët e verbër, ta themi kështu, kanë krijuar në vite. Gjithashtu aty paraqitet edhe disa nga mjetet që përdorin të verbrit për të shkruar apo për të lexuar. Gjithashtu paraqitet libri në formën e re, si thua, në formën e përdorshme për personat e verbër, të aksesueshme siç është në CD, pra në audio. Mm-hmm. Gjithashtu aty në stendën ton kemi edhe kemi edhe libra të tjerë ose broshura, të cilat pasqyrojnë punën e bërë nga organizata jonë në funksion të shërbimeve për personat e verbër. Mirë që e that këtë, sepse gati mua më nduk sikur ju i kishit përjashtuar njerëzit e tjerë, se ju thatë vetëm të aksesueshëm për personat e verbër. Edhe mua më nduk sikur ishin libra të botuar vetëm për target grupin tuaj. Sigurisht ka edhe përkurzit, edhe një gjithë fundit që arrova është edhe librat në shkrimin brajl, që kjo më shumë për kuriozitet të vizitorëve, ta shikojnë, të sensibilizohen dhe të marrin vesh ose të dinë se si shkruajnë personat e verbër. Ndërkohë, sa botime janë? Janë shumë, janë botime të këtij viti, janë botime që janë trashëguar dhe nga viti i kaluar, që ju keni marrë me vetëm. Ato si ditë në audio, dhe më thënë të aksesueshme për personat e verbër, po që mund të aty tek ne jepen falas, janë dhe për të gjithë, janë dhe më thënë në bibliotekën tonë, ose në fonotekën tonë, më saktë se pasi e kemi nësë. Më shumë e kemi dëgjuar. Kemi rreth më shumë se 1000 tituj, të cilët janë tituj, dhe më thënë artistik, publicistik, libra shkollor, që vinë në ndimë të personave të verbër, në nivellet e arsimit të ndryshëm, duke filluar që nga i parashkollor, nëndëvjeçar, shkollat të mesme dhe për studentët që studiojnë në fakultetet të ndryshme. Dhe gjithashtu janë dhe botimet që janë bërë, dhe më thënë nga krijuesit e verbër, që janë letërsi artistike, që janë kryesisht edhe këto në poezi, po nuk mungon edhe proza e shkurtër apo romani në rastet veçanta. Në momentin që ju keni një që keni një aftësi të kufizuar siç është shikimi, vërtet mund mos shihni, po keni shisat e tjera të ndjeshmërisë shumë të larta. Si e perceptoni ndalesën, po themi, në stendën tuaj si një po themi solidaritet ndaj personave në nevojë, apo vërtet si kuriozitet për të parë një stend më shumë në panajirin e librit? Kjo qoftë në të dy rastet, do të thonë, do na pëlqente, qoftë edhe si vizitor rastishëm i cili sensibilizohet se do të thonë për mënyrën se si personat e verbër mund të arrijnë të shkruajnë, të lexojnë, pastaj të krijojnë dhe çfarë shërbime, do të thonë, mjafton që në të dy rastet merret informacion, e thënë shkurt, në për ne është e rëndësishme. Po nga ana tjetër krijohet edhe një lloj prirje për model ndaj personave të rinj që mund ta humbin krejtësisht shpresën që ne zbohemi se ne kemi këtë mangësi në veten tonë, jetën tonë, apo jo. Sensibilizimi ka të bëjë jo vetëm edhe me këtë pjesë të shoqërisë, domethënë që vërtet kanë kufizime të rënda shikimi dhe janë si thua jo shumë optimist për vazhdimin e jetës së tyre. Po gjithsesi duhet kuptojnë që jetën njeriu e jeton ashtu në fund fundit si që vjen në këtë rast kur të mungon diçka, pra të mbaron atë si thua pjesën e kurimit dhe vjen një moment që nuk bëhet asgjë dhe në këtë rast do jetosh ashtu si të ka si të ka sjell natyra apo Zoti apo nuk di si ta them në këtë rast. Kështu që në këtë rast jepet edhe një si thua shenjë optimizmi që të gjithë ata që kanë probleme shikimi tashmë nuk është dash e vështirë për të qenë pjesë e shoqërisë, domethënë sepse duhet kuptojmë që
informacioni nga mungesa e shikimit është ai që më së shumti i mungon personave të verbër. Dhe kjo nëpërmjet mjeteve të posaçme apo shfrytëzimin e kompjuterit tashmë të internetit dhe çdo gjë që shfrytëzohet për informacion nga personat e tjerë është i arritshëm dhe për personat e verbër, kështu që është shumë e thjeshtë në marrjen e informacionit se sa pak vite më parë. Për cilët libra audio ka më shumë interes? Sa temash më shumë? Sigurisht, unë flas edhe për veten time dhe për shokët dhe shoqet e mia që janë si unë. Ne kemi një etje të jashtëzakonshme për librat artistik, sepse sidoqoftë njerëzit e afërt tanë, të shokët, shoqet, njerëzit e familjes kanë qenë pranësh për të na lexuar ato. Por tashmë që ne kemi një mundësi të tillë të dëgjojmë në audio, është vërtet një etje e jashtëzakonshme nga të gjithë personat e verbër. Dhe letërsia artistike tek ne, domethënë kemi fonetek dhe ajo gati rri bosh, sepse vinë persona të ndryshëm për të marrë ato libra që ndodhen aty, domethënë në audio apo i marrin pastaj në formën elektronike në USB apo në mënyra të tjera, domethënë të. Unë kam parë një etje të jashtëzakonshme, sidomos edhe nga studentët edhe për publicistikën dhe për analizat, komentet e përditshme, madje shpesh këto student me probleme me shikimin kishin më tepër informacion mi të tashmen, se sa ndoshta edhe vetë studentët tjerë që kishin gjitha mundësit për t'i lexuar, por që nuk e përdorin atë shumë internetin për të kuptuar momentin publicistikën. Mungesa e shikimit është përveç të tjerës, dhe më thënë nga bën që të kemi më shumë kontakt me atë, me audion, si temi, me të digjuarin. Dhe kjo bëhet, dhe më thënë njeri ju, gjithmonë kur ka një kohë të lirë dhe të kalojnë në një mënyrë të caktuar, kështu që shumica e personave të verbër këtë e kalojnë, dhe më thënë duke digjuar informacionet ndryshme, radio, televizion, qoftë edhe në internet, sepse sidomos të verbrit që janë të rinj sot të gjithë pothuajse janë përdorues të internetit. Do të thonë me anë të programeve të posaçme që janë për personat e verbër në kompjuter. Dhe interneti është pothuajse si ai i rritshëm dhe në kuriozitetin në atë kohë që ata nuk është se kanë nuk është se është dhe shumë e kufizuar kohë lirë për të nga mungesa e punës në raste të ndryshme, pasi popunësia në shtresën në situatën komunitetit ton është më shumë evidente se atë në atë normal, kështu që edhe interesi për çdo gjë që ndodh, domethënë është në mënyrë maksimale, nëse mund ta themi kështu. Emir, unë të falenderoj shumë që ti ishe këtu, ne të falenderojmë që ishe këtu dhe shpresoj që do të shihemi përsëri. Jo shpresoj, po jam e bindur që do të shihemi edhe për të kuptuar, ndoshta është e vështirë, po e sjell nëpërmjet përvojës personale, ne mund të tregojmë të rinjve që kanë të njëjtat probleme, që mund të jenë të lindur kështu ose që mund të kenë pasur një aksident gjatë jetës së tyre, që mund të jetohet i socializuar edhe nëse nuk e di çfarë ngjyre ka molla apo se çfarë forme ka dardha. Patjetër. Faleminderit shumë që ishit këtu. Faleminderit ju dhe televizionin tuaj. Faleminderit. Ka publicitet, do rikthehemi përsëri në studio në pjesën e tretë të fundit të Mëngjes Express për sot. Well, please set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Joe Cocker, Unchain My Heart, i kemi pritur zonjat ne në studio. Djen në këto orë, s'më kujtohet se çam, duke se kanë qenë Iron Maiden, më shkruan një mik i imi dhe thotë, "Ore, këtë playlistën thotë vetë bëndi apo kush e bëni?" Them unë, "Kam nevojë ta bëj vetë." E kanë ndërtimin këtu. E kam veten me vete. Domethënë ne kam ndërtimin. Fix. Shumë për së mbari për në këtë punë. Me shumë kënaqësi, në studio tek ne kam rritur dy zonja, njëra prej të cilave është mike e këtij programi dhe tjetra shpresoj se do bëhet mike e këtij. E mi bërë sot me Shkoder Lotën, ma... E kena mush me Shkodran, se me kënë Shkodran të rajban.
Gjoj Jaka i pedagoge, mirë mëgjes prisere dhe falemderit Gjoj që je këtu. Alma Strazimi, mezzo soprane e pedagoge në liceun artistik, mirë mëgjes prisere dhe falemderit që je këtu. Do të flasim për një aktivitet i cili është organizuar në Shkodër me pjesëmarrjen e artistëve shkodran që jetojnë jashtë. Do të anisme Almën, e para për të respektuar se e ka për herë të parë këtu te ne, dhe Gjoj të na mirë kuptoj, dhe e dyta se është drejt për drejt e përfshirë tek muzika, pasi Gjoj, pavarësisht është pedagoge, ka qenë në cilësinë e disim tha, kam gjën konferenciere, sa kisha pa e dëgjuar fjallën konferenciere, pa funde, në zore nga sërtari. Alma, e para njërë, organizimi aktiviteteve artistike, më shumë se sa një mënyrë për të mbledhur artistët, është edhe një mënyrë për t'i dhënë mundësinë të tjerëve për të jetuar një pasdite ndryshe, apo jo? Unë duhet të bëj një paksa, si më thënë, paksa si viti jetës ime, ose të asaj që kam bërë dhe rëmë sot, se për ato që nuk më njohin. Do të them e pak gjë, që nga viti 96, unë jam pedagoge në liceun artistik, pas të kam punuar për 12 vite me radhë në pedagoge jashtë në Akademinë e Arteve. Palën mbrapa aktivitetin artistik, i cili ka lëvruar më shumë muzikën bashkohore, kontemporane, e kam sjellë dhe gjatë gjithë këtyre viteve gjitha premierat e kësaj muzike në Shqipëri dhe jashtë saj. Duke filluar nga festivalet e romancës shqiptare. Qesoj që se para punës jam duke sikur nuk e qet, dhe habitë. Jo, unë jam e qet, po gjithmonë që të vetë pati e parë gjithë atyre njerëzve, s'është e qet para dy njerëzve këtu. Dhe domethënë ja gjithë sa kohë un kam bër, si më thon, detyrën time, duke i ndjetur, si më thon, përkarshi pasionin tim, në fushën e mësimdhënies dhe në skenë, pra sa ka qenë mundësi jashtë meje dhe pra sa ka qenë mundësi gjithashtu dhe brenda meje. Sa filozofike ishte kjo, jashtë meje, brenda meje. E analizoj pastaj kur të mbaroj në analizoj. Dhe konkretisht kjo aktivitet që organizuar në Shkodër, në Shkodër Gjoj. Unë ta filloj me Kozin dhe me Nertilin, me Gjokokërin. Është i preferuar im dhe nuk është çudi e madhe që playlista jote muzikës është speciale, sepse ti je një ndër njerëzit që e njeh më mirë muzikën. Faleminderit shumë faleminderit. Kjo Nertili ka qenë nxënësi im dhe unë e kam shumë për zemër. Po, unë vi nga gjimnazi, tani jam pedagoge në universitet, po kam dhënë mësim disa vite në gjimnaz dhe Nertili është një nga produktet e mia. Atëre të valorizojë produktet e korrëshi imi. Produkti i mirë formuar. Çka produkti i mirë? Atëre të them dy fjalë për të saktësoj këtë aktiviteti është bërë në Shkodër, po unë jam Zoja Jakaj dhe jam Pukjane. Gjojmë thrasin nga anë artistike dhe nuk jam Shkodër lotë tamam. Sa ta që një aktivitet e didi, po e kishe gjithë shkodranë këto. Po, bra, e kishe gjithë shkodranë këto. Edhe këte, gjithë mund dhe. Atërë, duat të them këte gjë. Ishte një aktivitet artistik mjaft i mirë mënduar. Një mikesha ime me që ka ngritur një fondacion në Milano të Italisë, dhe që merret me kryesisht me aktivitete artistike dhe un në gjenezën time vdes merrem pavarësisht se jap mësim një që jap mësim, u bën 20 vite që jap mësim. Jam marr shumë me aktivitete artistike, duke filluar dikur nga Rinfest Tirana, Miss Tirana, Miss Albania, Miss Shqipëria në Jurira tek ne te teklipit shqiptar. Sa mi kemi shkuar aty në Gjojë, kemi shkuar në fare. Pra në gjenezën time ose në nuk e di mirë, në pasionin apo hobi im, ka qenë të merrem gjithmonë me organizimin dhe me aktivitete artistike. Një mikesha ime duke e parë këtë hobi dhe këtë shkatësi timen për të marrë me aktivitete, më kërkon ndihmën për të organizuar një aktivitet të tillë në qytetin e Shkodrës, ku qendra e këtij aktiviteti ishte teatri Migjeni, muzikant nga gjithë bota, instrumentist dhe një kompozitor mjaft i njohur shkodran që ka jetuar prej disa vitesh në Milano, Aleksandër Gashi, ishte qendra e këtij aktiviteti i cili u zhvillua në teatrin Migjeni dy net. Salla ishte plotë për plotë, sepse unë njërën natë asistova në koncert. Ishte një aktivitet që i dha shumë jetë Shkodrës. Unë kam qenë organizatore jashtëme dhe kam prezentuar, kam qenë konferencier në pjesën gala të ndarjes së dekoratave, ku është dekoruar zëvendës ministri arsimit dhe kulturës zonja Nora Malaj për cilësin e sajt veçant në bashkimin dhe në integrimin e shumë talenteve të reja në Shqipëri, në botë dhe me gjërë.
është dekoruar senatrice Barbara Contini, e cila është guvernatorja Italisë për programet mbarbotërore, për ndihma humanitare, për integrimin e njerëzve të varfër, për ndihma të ndryshme humanitare, etj. Etj. Kishte një CV mjaft të gjerë. Ishte një takim mes Njorës dhe senatrice Barbara Contini. Senatrice. E cila shpresoj dhe kjo është edhe gjë shumë interesante që falë ti aktiviteti shpresoj që ajo sjell disa ndihma në Shqipëri nëpërmes zonës Nora Malaj. U dekorua maestro Aleksandër Gashi, u dekorua mezzosopran Noja Alma Strazimiri ku gjej rastin ta përgëzoj për iniciativën që ka në formimin e talenteve të reja, që i merë nga zero dhe i ngre dhe i bën diva skene. Është një femër që gjithë jetën e saj ka kontribuar për të rinjt. Për posë kësaj pjesa, ajo është një emër i mirë i muzikës klasike, që ka kënduar dhe performuar në shumë skena botërore, për cilat foli disi dhe flasëve më tepër. Dhe u ishte një aktivitet jashtëzakonisht me vlera, të cilin ne bashkë me Vasen Karengun, që ishte edhe drejtore dhe përfaqësuese e Fondacionit Miqtë e Shqipërisë në Itali, kemi menduar që edhe pse është një krizë financiare dhe ekonomike, kemi menduar ta sjellim në Teatrin e Operës dhe Baletit për Krishtlindjen nëse ne do ja dalim. Ky është pak a shumë përshkrimi i aktivitetit. Unë kisha nder dhe kënaqësi që unë të prezantoj një natë këtyre bërmasëve. Një pjesën gala të ndarjes së dekoratave dhe çmimeve dhe besoj se me këtë aktivitet ne kemi hedhur hapat mirë që vit për vit do e bëjmë në Shkodër, por po arritëm të sjellim edhe në Tiranë. Alma, cile ishte momentet që të kanë bërë më shumë përshtypje në këtë eveniment artistik në Shkodër ku janë mbledhur disa artistë dhe disa njerëz me influencë dhe artistike dhe me devotshmëri ndaj artit? Po mua më bën përshtypje gjithmonë thjeshtësia, të qenit me këmbë në tokë. Aty kishte emrat mdhenj, përballë të cilëve unë isha një njerëz që po e ndërtoi emrin tim, për që realist. Po e ndërtoi paralelisht në fushën e pedagogjisë, të cilën e kam pasion edhe në të qenit vazhdimisht në skenë, e cila është detyra ime përballë vetes time. Ja kjo thjesësia, mënyra se si erdhën ato njerëz të përmasave dhe ishin të tërbashkë, përgëzuan njëri tjetrin, duart trukitën njëri tjetrin. Unë pata rastin e mirë pasi që doja të prezantoja isha atë tash dëgjojt, unë duhet të justifikoj disi këtë dekorim dhe këtë nderë që më bëhet për ato, sigurisht për ato që nuk më njohin dhe isha me thënë të drejtën me krah të fort pas meje, pasi kisha dhe një studentën time, nxënësen time më sakt, Oriola Marashi, një vajzë me kualitete të veçanta artistike, një vajzë me një vokal të mrekullueshëm, me një sens artistik dhe me ndjesi artistike të mrekullueshme. Është një nga elementet e talentuar të klasës time, e cila shpresoj dhe dëshiroj që rrugët i ketë të hapura dhe me tërë talentin e saj të pa diskutueshë, t'i justifikoj ato. Ajo mjaftë bukur këndoja ditë, më nderoj. Sigurisht edhe unë këndova, ishin dy romanca, një romanc shqiptar, Avni Mullës, edhe unë këndova një vepër të përpunuar nga Rauf Dhomi. Desha të isha pak shu bashkëpunuese me kompozitor shqiptar edhe kosovar. Sa me fatë duhet jetë dhe kjo goca që po e përmund zysha. Dhe kjo goca është... Dhe vajza është... Por ta më kishtë. Pa më kishtë aty. Jo, ajo është një vajzë vërtet e talentuar. Dhe kjo është një muziken klasike. Ajo është një vajzë vërtet e talentuar. Sigurisht pjesë e kësaj treshej tonën, ishte edhe një nga pianistet tona të mira, Laura Kushta, e cila... Përcolli tingujt e vokalit tonë në atë knajtësi artistike që morëm atë ditë dhe në atë vlerësim të mrekullueshëm i cili vërtet për mua ka qenë shumë edhe më ka lënë brez. Të mësosh dikujt që një dhe një bëjnë dy, besoj që është një mundësi për ta mësuar dhe pastaj varet nga ai tjetri që ke përballë nëse do ta kuptoj që një dhe një bëjnë dy apo jo. Ndërsa të mësosh dikujt, ku diun, si pikturohet, si këndohet, etj. Si këto, është qikë me vështirë.
Unë duhet të thoja këtë diku do të dalësh, duhet të them këtë që fëmijët që përzihen në shkollën tonë janë fëmijë të talentuar. Do të vinë që janë gati me pak fjalë. Sigurisht. Do të them për qenë realist, do të them pedagogu, unë gjithmonë e them ndoshta me thjeshtësinë time që pedagogu s'bën asgjë tjetër veç se gërmon në atë të përditshme me këmbgulje dhe pasion në brendin e tij artistike. Për ta shpalosur dhe për ta bërë nxënësin dhe studentin të ndërgjegjshëm për atë çka ai din të bën. Por e rëndësishme është që ky fëmijë të ketë të jetë koshient për vlerat e tij dhe të kultivojë ato për çdo ditë më shumë. Domethënë, ky është mesazhi që unë në atë punën time të përditshme dhe shumë këmbgulse e bëj me të gjithë studentët e mi. Joy, ne kemi vënë re këto ditët e fundit, u gjendëm kështu përballë një situate si ajo që mori fund dje, që qen ka bukur kur njerëzit bëhen bashk edhe ndajnë përvoja me njëri tjetrin. Edhe kështu nuk është vetëm për vendime të mëdha, është edhe për këto gjërat e vogla që na e zbukurojnë jetën apo jo. Lidhen njerëzit nga ande ku janë, ku funksionojnë, ku kanë historitë e tyre të suksesit, ku jetojnë, punojnë dhe vinë bashkë për të dhënë një model të mirë, bashkëpunimi, bashkëtese, mungesë konkurrence të pandershme, apo jo? Absolutisht. Ishte shumë interesante, Kozeta, sepse ata nuk kanë pyetur, më thotë kjo mikesha ime që ka qenë thelbi i ndërtimit të këtij aktiviteti, që ata nuk kanë pyetur fare se kush është pagesa jonë. Thjesht do shkojmë, do kontribuojmë për qytetin tonë Shkodrës. Ata janë njerëz të mëdhej, me emër edhe me famë marrë botërore. Dhe thjeshtësia e tyre që tha Alma të impresionante. Dhe këto grupime të rastësishme, si që ishte rasti i këtyre ditve, që unë jam emocionuar që fitoj kauza e njerëzve të thjesht, e njerëzve të mbledhur me Facebook, pa dalim... Lider politik... Pa dalim feje, krahine, ideja, po përkatësie politike, thjesht pa në vendin e tyre në rrezik dhe dolën në mbrojtje të kauzës së tyre. Mund të mos ishte shumë e rrezikshme, por në këtë veshërimin tonë ishte shumë e rrezikshme dhe ne mbrojtëm kauzën më të drejtë. Po, ashtu si kush doli për të dhënë informacion, kështu që. Aq më tepër që informacioni nuk ishte i plot. Për më tepër dua të shtoj këtë pjesën që thëti 1+1 bëjnë 2, unë jam me shkencave eksakte dhe më ka pëlqyer gjithmonë që të jem konciz kur çaj prer dhe gjërat ti bëj ti bëjmë atë saktësinë e nishit, 1+1 bëjnë 2. Jo gjithmonë. Ja, pra atë një lume dhe një lume. Jo gjithmonë, domethënë, jo gjithmonë dhe në shkencat e eksakte ndonjëherë ky numër lëviz. 1+1 duhet të thonë ndonjëherë bëjnë 3, po ne këtë herë ky popull tha që 1+1 bëjnë 2 dhe nuk lëviz, dhe kjo është e saktë dhe kjo është kauza, kjo është e drejta jonë. Nisur nga kjo, themon për këto njerëz kaq madhështor që dhan një impakt publikut, dhan një impakt njerëzve që edhe pa pagesa super gigante, pa një saltanet të jashtëzakonshëm, pa u krijuar makinat gatshme, hotele super luksoze, etj. Ata e morën parasysh që në moment të krizet vinë ndërtoj një koncert shumë gjigant dy net në teatrin Migjeli në Shkodër, dhe unë gjej rastin të përgëzoj pa fund Vasen Karengun, e cila ishte një vajzë me shumë personalitet, me shumë shkatësi, me shumë energji, dhe bëri që ata virtuoz, gigant, të tjepni në knaqësi për dynet me radhë qytetit Shkodrës. A është e lehtë thjesht të organizosh apo të mbledhësh këto njerëz dhe t'i vësh përballë edhe një publiku artistikisht edukuar dhe në fund të fundit të kujdesesh që mos dështosh të disa detaje? Jo, shumë e vështirë. Madje në vitet që jetojmë ne tani, dhe në këtë lloj krize mbar botërore, e cila për hir të vërtetës ka prekur jashtëzakonisht shumë edhe aktivitetet në Shqipëri, mund të them pa hezitim që është gjëja më e vështirë, por duhet ajo dashuria për artin, ajo iniciativa e brendshme që unë po, dhe forca e brendshme që unë po do e bëj, do e del. Dhe unë këtë pash tek Vasenka, të cilën ma transmetoi dhe mua, dhe unë si natyrë jam që gjithçka që nis e them që unë doja dalë, unë do bëj, ne do realizoj. Yes, we can. Pastaj ndihmën më të madhe në gjithë të aktivitete ka dhënë Nora Malaj dhe kryetari bashkisë Lorenz Lupa, cili në gjenjë rastin të përgëzoj. Nora, me gjithë se kemi përgëzuar pa fund. Deputete në Shkodër. Nora gati ja doli për të bërë deputete, se për pak farë vota ngeli pa bërë deputete. Pa jo është deputete, është një njëri i madhë
me emër, me gojë, me virtyte, me... Mirë, për artin që kanë bashkuar LSI, IPD... Nuk ishte dalin partije. Ashtë më tepër... Shpo, arti ishte shonë në gjyrat, ishte shonë në gjyrat, në zirë vlerat e tjera të pa diskutushme. Ashtë më tepër ezi që ti e di që djepi muzikës klasike është dhe dëmbetet Shkodra, sepse njerëzit më të mëdhej që në vitet hershme i kanë zirë qyteti Shkodrës. Ndër operat e para, teatrët e para. Ne po flasim për një aktivitet që mbledh artistët shqiptarë kudo në botë, në kushte kur nëpër qytetet kryesore të Shqipërisë mbyllen teatrot, nuk ka institucion teatri më, nuk ka më njerëz ku të shkojnë. Ndrohen drejtorët e kryave. Edhe është njëri punon aty, drejtori, kush drejtoi teatrit, po kush është trupa, trup s'ka, domethënë. Kështu që është shumë e tmerrshme që ndërkohë që arti shëshon gjërat, ndërkohë që arti na bën më të mirë, më të butë, etj. Ne nuk është se i kushtojmë gjithë vëmendjen e duhur. Alma, do me thoni bie që nuk është se ndjeni dhe ashtë për këdhelur, apo jo, artistët në përgjithësi. Për të qenë realist, për të qenë realist, për të qenë realist është kështu siç thoni juve. Do me thonë, duhet jemi vërtet në gjërat e mija, që gjatë viteve të fundit, në faktum kam sili në jetë një fëmijë të dytë, dhe ka disa vite që unë nuk ndihem në skenë, po kjo jo vetëm për hirë të hapsirë. Jo vetëm për këtë, por sigurisht kjo është detyrimi im dhe unë e bëjmë më së mirë, sepse duhet të jem për balë tyre, ashtu si që ato më duan dhe ashtu si që duhet jem. Por hapsirat janë shumë të vogla, do me thënë ka shumë pak aktivitetet, tani ka filluar të gjallojnë disi, aktivitetet artistike, me pianodromin e famshëm që ka sillë emrat të mëdhenj të muzikës pianistike, botërore, dhe do me thënë, si me thënë, shkëndijat e tila, aktivitetet e tila që po fillojnë, po, jabin shkëndijat, po gëllojnë të mam, janë vërtet për të përshëndetur, dhe sepse në këta aktivitet si do mos ka gjithë përfshirje të muzikës pianistike, dhe duke marrë kështu edhe element të fëmijëve të talentuar nga shkolla jonë, sepse këtu duhet të dalë, janë 4 fëmijë të talentuar të shkollës tonë që do marrin pjesë në këta aktivitet. Sigurisht, aktivitetet artistike përveç teatrit operës, kanë qënë më të pak ta vitet e fundit, por shpresoj që këte tutje gjërat të ndryshojnë për mirë dhe sidomos është detyrë mendoje e institucioneve të larta për të mbështetur artistët shqiptar, sepse është thënë edhe për të dhënë hapësirat e duhura dhe artistëve të rinj, është ajo çka ne duhet të mbjellim për të prezantuar veten me dinjitet, jo vetëm brenda për brenda, por edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Goca, faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit juve. Sa bukur i kam thënë? Faleminderit. Goca. Nëse ka ndonjë gjë që duhet ashtoni dhe që mua s'po më bie ndërmend, po ju keni nevojë. Jo, faleminderit juve. E këta shumë stabri me tukë. Jo, unë do t'a bëj këtë gjë sepse kam për herë të parë. Gjoj ndoshta është për herë të dyta, të tretë, tu nuk e di. Gjoj këtu e një dy tre herë. Një dy tre. Unë do të falenderoj këtë. Në 4 vjet program dy tre herë është mirë, domethënë që ka qenë. Unë jam mirënjohëse njerëzve që më japin hapësirën për të thënë ai sa mundi të bëj dhe ai sa mundi të them. Faleminderit. Është kënaqëse njerëzit duan të dëgjojnë patjetër. E kush ai gjoj kolegu ose në një gjoh tjetër, ku diun, sepse goca duhet i përcjellim me muzikë goca, sa më pëlqen sot i quaj gjithë goca sot. Gjithë goca duan të quaj sot. Faleminderit. Faleminderit. Forever. I never thought that you would go. I never dreamed that you would leave. Now the taste I had is bittersweet. I know you had to go and find that new horizon. Your star was calling endlessly. And in my heart, I can only ne duam të këndojmë, nuk e dim të këndojmë. Edhe kështu na duket vetja se nga që kemi, jemi në kom dhe kemi këtë mikrofonin këtu, na duket vetja si kështu, si rockera. Ta marrim ta shkulim këto se rockerat kështu bëjnë. Marrin në shkulin dhe hedhin anë. Ço duket se shkula. Po duket vetja si Ramon, kisha edhe një 2 metra më gjatë. Ja, prandaj shkova aty, po nuk e ja dola dot. Tjetra shkova këtu.
Anës, e di si, e nuk e di pse, nuk e di pse, por ama dje, jo, më zhdukur me tonin e aktorit Timo Floko tek filmi Lulkuqet mbi mure. Më dukur si Mirush Kabashi. Anës detit i palar, anës dritës i papar, pran sofrës i pangron, pran dijes i pandën, lakurishi i dregërri, kornë dhe bjeruni, shtypini, qojni. Po prandaj më pëlqeu pra se kishte aftësi interpretative dhe një komunikim kështu jo verbal. Unë e gjova vetëm radio se isha aty. Imagjino sa i kujdesur ke qenë për ta vënë retonin. Absolutisht, unë vetëm zërin po gjoja. Ha. Filloje. E kemi kështu me poezia, po duhet ta recitojmë tani. Unë e dil. E kemi? Hajde ta dëgjojmë pra, ta dëgjojmë, ta dëgjojmë. Se më kam ramalli, është jashtëzakonshëm Timo këtu. Si kudo po. Sidomos këtu. Bukur. Ja, ta dëgjojmë tani. Fix. Kjo muzika kujtim Laros me ta e shtruar në fare. Vërtet? Shumë bukur. Imagina. Imagina. Ku e lam e ku na mbeti, vaj vatan e mirë mileti. Anës detit i palar, anës dritës i papar, pranë sofrës i pangron. Anës dritës i papar, pranë sofrës i pangron, pranë dijes i panzën, la kurishë dhe i dregosur, trupe shpirt i sakatosur. Se që prenë, se që vranë, që shkretuon në anën banë, në në thundrën e përdhunës, anës vjosës, anës punës. Po një zëvë ngon nga lumi, më buqet, më zjon nga gjumi, se mileti po gatitet, se tirani lebetitet, se pëlqet, kërcet fortuna, fryet vjosa, derdhet puna, skuqet semani dhe trini, dridhet behu dhe zëngjini, se pas vdekjes, nriti jeta dhe kudo që mon trumpeta, ngreuni dhe pjeruni, korini dhe shtypini, kapundare puntor, që nga Shkodra, që rëvlor. Sulo. I madh këtë filmi nuk më rëzitet kur. Dhe sidomos që e kemi ngrënë 2 minuta. Po unë nuk mundesha dot sepse vërtet toni ashtu më zhdukur. Publicitet. Publicitet. Bashkë 20 minutat e fundit të Mëngjes Ekspres për ditën e sotme. 2 ore gjysmë, po ka kaluar shumë shpejt, po ka kaluar 3 ore gjysmë se edhe çka kemi zgjuar ne. E 4 ore gjysmë se edhe pa kanë fituar me shqetësim unë dhe s'ka kishim. S'ka asnjë hall, po e pash në ëndër sikur nuk e kisha vendosur zilin e orës. Zorshë edhe pasere. E kuptova. Tani. Do të shkojmë në një rrugë, në një vënd ku Entela më shkruan, do me thënë, aq e të mershme është rruga, aq e të mershme është ngjarja. Jo, nuk është për të lebetitur, sepse se këto ka shumë, po ne du si edhe njërë në fokus, sa Entela shkruan, o zot ku për shkoj, më shkruan. Kjo besoj që i shpjegon gjitha, ose shpjegon shumë, po për shumë më tepër, ne do duhet të flasim tani për të rëfyrë historinë e një familje ku Entela është me vëllain e kryefamiliarit të familjes dhe rrugës për të Kendela është bashkëshorte dhe fëmijët e tij. Dhe sa histori të tilla janë që nuk mund të transmetohen të gjitha. Po. Gjithashtu ne kemi marrë përsipër që disa ti transmetojnë dhe të flasin. A mund të lidhemi me Entelën në përpjekje derisa të vinë të tjerët? Mirëmëngjes Entela. Mirëmëngjes Kozeta, mirëmëngjes Terezi. Mirëmëngjes. Siç e thatë edhe ju pak më parë, duhet të bëni hyrje edhe unë temën sepse shkuam të paktën po them poshtë rrezës së Mali. Ishte rruga në një gjendje skandaloze, na u dashur me dy makina pak të larta që të sjellin të sillnin njerëzit në një zonë ku të kapte edhe direktja. Jemi afër liçenit të si
shumë. Shinam, afër liçenit Shinam, ku kishe mundësi që të kryenim këtë lidhje direkte, dhe këtu ndodhe me vllajin e viktimës. Mirëmëngjes, do t'ja ki. Një sekundë, lutem, shpjegoje pak vllajin e viktimës, se televizionistët nuk dinë asgjë. Po, Adela. Po. Është një krye familjar i cili pak ditë më parë ka humbur jetën, ka qenë në përpjekje duke lidhur dritat për gjithë fshatin dhe ka rënë nga shtylla. Kjo është historia e zotrisë. Zotria ka lënë pas bashkëshorte me 5 fëmijë të vegjël, janë 5 goca, fëmia më i madh është 14 për 15 vjeç dhe fëmia më i vogël është 2 muaj e gjysëm. Ngushëllim edhe një herë. Na flisni pak për kushtet në të cilat e ka lënë familjen vllai juaj. Vaj njën ish një djallë që nuk di se që me thonë për ta. Në galon një thëllësi shumë, i dhemi shumë të madhe, se kjo ish me zanat, ish shumë gjelimia, ish një njëri që një mbeqeni rralë. A i përhek parë, në Shqipëri, bani hidrocentral, edhe erë në filmu në këtë ju mu, po atë ditë, ne kemi qenë duke u falë më gjami të fshatit Kurcenj. Edhe më tha mu pëse nuk më pritë, thash, nuk e ditë, thash, se jeto e mu falë, thash, se ke qenë në punë, thash, duke ditë dritat. E ne, hiku, ka shku kë shpia, ka honë bokë, ka marë në gosë në vogërë, atë vajzë në vogërë që e kishë dy mujshë, edhe ka hika tjene, ka rapë shtyllë. Pa, Kozeta, unë këtu kam edhe bashkëshorte, sa po kam vritur bashkëshortje, në në qesi, në gushëllime. Fërmënit. Sa fëmi keni? 5 goca. 5 goca. Sa është me madhja? Me madhja 15 vjeqe. Me i vogli? Një vogli 2 mëjsh. 2 mëjsh. Shkojnë në shkollë fëmijët tuaj? Po, 3 goca ti kam në shkollë. E po, e kam o glas në 9 vjetë. Në qëfar kushtesh ju ka lënë bashkëshorti juaj? Unë pa shpinë aty që ishte shpia e shkatëruar, ishte hequr qatia? Po, dy dhoma kënë në tani atë, si ka shkatëruar dhe koma. Deshmi i regullu, fati, me baca shpia treja aty, në dishë. Tani ku jetone jo? Në shpia të vlajt, ka lënë sa shpia të vjetra, se ka hikë vlaj vetë. Në migracion? Bo një shpje të rejë, i këmë të të njësë poshtë. E në rejëmë flimë aty. Ju punoni vetë, keni mundësi të punë? Jo, pa punë. Po to ka keni? Keni në pak. I punoni ato të pakën të nëzirëni këto perimet? Po i punoni. Që nësë më doani për të brejë? Kur ti punoj vlajnë, si kalon vetë, nësë nësë një punoj. Nuk e mundësi të punosh. Kam edhe tre nga gocat, me në gjesi, si ke emri? Daniela. Daniela, sa vje që jeti Daniela? 10 vjeqe. 10. Po t'i zemër? 6. 6 vjeqe, si ke emri? Hejri. Hejri? Po shumë emri bukur, po ti? Irena. Sa vje që Irena? Jam 11. 11. Shkoni në shkollë? Po. Ku e keni shkollë, me keni këtu ma afer? Ju duhet të bëni gjitha të rrugën në këmba, po keni ndoj makinë që ju të shumë? Në këmbë. Në këmbë e bëni gjitha ditë? Po. Kur nisani nga shpia për të shkuar në shkollë? Në orën 7:30. Në 7:30. Dhe kur këtheni pastaj? Në orën 1 ose 2. Mirë shkonë në mësime? Po. Bravo, shumë mirë. Po t'i zemër në që klasë e? Në të katërt. Në të katërt. Si shkonë në mësime? Mirë. Ti je më e vogël, je në klasë të parë apo s'ke shkuar akoma? Në klasë të parë. Qa ke mësuar aty në klasën e parë? Dita shkruash emrin tënd për shembull? Ja, a ka? Ska që se do në sasha vasha vasha. Por i këthejmë edhe njerë të kjo zoti Hakir, qëfar është që kërkoni qoftë nga shteti ose edhe nga gjitha ta që na dëgjojnë? Na dumë në imnim për që taja tajma, sa të ketë mundësi, shteti, apo komuna, apo kërdo qoftë, për që taja tajma, edhe ne, për shumë, si vlezën, du të mundona, me mishë me shpirt, minimu, me sa të kina mundësit, për shemëll, do të rri vetë, pa në gërën e që ta jatajma nuk i lonë, mazdore, shpirt do t'ja bëjmë, pas të mundësit shteti, me në një mu, pa,
Po, po, po. Vllai i Çeriku ishte vllai i vogël apo jo? Sepse pash aty që ishte edhe nëna në shtëpi. Po, edhe nëna atë është. Edhe vllai tjetër. Këtu është në vllai tjetër, po. S'na ba zemra me full mama gjatë, se na kalon pikrimet në voja, na kalon për shtypja shumë, mirë sa i ka qenë një rrali me qantë. A i ka qenë zana qi, kanë bo me det edhe fshati, edhe gjithë fshatën kanë bo me det për qëtë njëri. A ishte njëri shumë i mirë, a ishte njëri u dash, i vishë 20 vetë në ditë të përpunë, më thotë është e pa mundë, më thotë e i realizotët gjithë o rregullote. Ky ka qenë diktatist, ky ka qenë zanat qi për gjitha zanatët, e një vishë nga njërzit nga katarantë. Unë mund nate, ka qëtë 23 vjeqë, unë mund nate mi okre punë gjithëve. Ka që punë nate i ta. Tani familja e vetë bashkëshorët ja merë ndo një ndim nga shtetë? Asi gjonë s'moni. Edhe që ta toka, edhe që ta toka që të të në, jenë toka, vashë më toka, dhe prodhose toka, që ishalla bazotin e mërë gullit shtetin e indjelase. I kina shumë ashtu. Këna o zonë e felë, këna o zonë e nuk pëtë ku shka, hiqë për ne atje. A ka qenë i zoti, i ka basmojtë, fmitë, nënë... Ju jeni banor që keni qenë historikishtë në këtë fshatë? Ina banor, gjysh ka stajgjyshi që të ina banor. Dhe që mund kam pikë ka një vitë i gjysh kamra që kam të fmitë. Ka ndryhën do njërë shteti për të regluar atë rrugën? E të mërshme, po e thëmë? Ja, ja, s'ka vete kina rrugë, po atë rrugë disa herësh, po kina qenë keqë, kina nëjtë 15 vjetë pa drita. Drita që t'i znoja, kina pasonë bukë me qëri. Këj boni të qëntalin, na boni nërë, na lidhi tëtë familje. E kryoj vetë i do qëntalin? Të qëntalin e ka rrugullu vetë, me 7 plasë shkollë, ku ka ne inxinjet për i Tiranë, kam habit, tha, si ka mundësi, ka bo punima të të papame. E ka bojë të qëntralin që ka ne inxinjerët pri Tirani, pri Mirdit e ka nërë të vrejt, e në pri Kosovë e ka nërë të vrejt, kanë habit si ka mundësi. Ati ja prajtë të trunin i ka qenë shumë i shkatë, shumë i zjurë, shumë i diqëm. E për ne thash një njëri i papa. Ne murë zotë i snella. Qa ti për? Qa të ka i kështë pas shkojt me hikë nga rëtë. I papa. Në fakt është e rëndësishme që ne tani të mundohemi që të ndihmojmë bashkëshorten e vetë dhe fëmijët. Zoj, nuk e di për ushimin, si ushjeni, ku i merni se pashë nuk ishte as dyqane aty afër? Bukën për shembull e blini apo e bëni vetë? Jo, bukën e blej, dyqan. Kishte dyqane afër? Jo, në Fushkruaj mone. Në Fushkruaj? Ka dyqane këto cipë, nuk ka të cipë blej. Juve si e shikoni tani që ju ndodhi kjo fatkeqësi, besoj do keni filluar të mendoni se si do kujdeseni për fëmijët tuaj. Po, si mendoni? Kam filluar të mendoj se si ti rrisën unë. Jam pa punë. Jam gjitha të vogla. Çfarë mendon se mund të bësh? Je e gatshme të fillosh një punë, a nuk e di? Jo, ndim... s'ka punë. Këtu s'ka punë. Jo, pa punë, s'ki në punë. Po nga njerëzit kush mund t'ju ndihmoj apo? Po, vllai vetë kur më ndihmoi pak, po ne këy ka hit në shtëpi më poshkruaj. Ky vllai si ka pas. Se këta tre të tjerë janë ka qenë më të dy herë babaj vet. Vetëm këtë vlla ka, edhe më tha do t'ju ndihmoj unë sa më. Çfarë ndonjë ai? Po kjo zonja, çfarë njerëzish kanë në familjen e saj atë? Një rrugë. Po juve në familjen tuaj keni vëllezër, motra? Unë kam dy vëllezër, po i kam shumë fukara. Nga jeni juve? Nga Kruja, në shatë të Krujës. Ja, ata jenë keqë për vete, s'kanë këmë jenë pa punë, jenë pa shpijës. Në kam shumë foka njëzit e një. Po asistentës mërëni nga shteti? Në që nëse jeni e pa punë, ose nga komuna? Jo, ala, s'ke në masi, që? Në cila komuni kapë? Cila komunë ju kapi? Në bashkisë? Komunë në Nike. Në Niklës, komunë në Nike. Në ta bësh një gjiro t'jen t'jela atje? Po, më vanë do t'a bëj një gjiro. Kam seriosisht? Po jo, seriosisht të kam e të onë që do t'a bëj, sepse në fakt unë do doja shumë që lidhjen direkte ne t'a këshim realizuar të këshpia
e zonjës, që ta shikoni, ta kuptoni të rrugën se sa e keqe ishte që të shkoje deri aty, se në çfarë thellësi e flasim, edhe se në çfarë kushtash ishte shtëpia ku jetonte zonja. Ishte një shtëpi e shembur, të paktën dukeshin dy dhoma sikur e kishin çatin, po pjesa tjetër ishte si e rënuar. Shpresojmë që të paktën nëse na ndjekin edhe nga komuna ose të gjitha shoqatat kush ka mundësi, kompanitë ndërtimit po i shohim më mirë, kush ka mundësi të ndihmojë, qoftë me veshmbathje, qoftë të vinë të ndihmojnë për të ndërtuar çatin e kësaj shtëpie, që të paktën pesë fëmijët e zonjës ose të zonja të paktën të kenë kokën të mbuluar, si i thon. Mos të jetojnë në shi, mos të jenë në shi. Zoj, nuk e di për librat e fëmijëve, për faktin që shkojnë çdo ditë vetëm në shkollë me atë distancë aq të largët, nuk e di, keni merak, i shoqëroni vet apo ikin vet fëmijët? Ja, vet kanë ikë. Shkojnë me kalamaj tje. Sa familje janë atë në fshat, gjithsej? Jeni shumë apo? Jena shumë jeni familje, po. A dhe paka shumë jeni të gjithë në të njëjtat kushte? Po, pak a shumë të njëve dhe një vështia e që ikë. Me qënë se bashkëshorë të juaj, ka qënë ka ishduar artë, po ishuaj, e kishë menduar në njëherë faktin që të largohi nga fshati edhe të zbriste në një zonë më... Ja, atë ka pas sjef me nejtë vetëm fshatëta. Ka pas ponu shumë. Pavarësisht vështërsi dhe zdonë. Po, jo, zdonë të që të largohën, të pa të bo venin e punë, se të me pënote. Atë ka pas pënu. Vishë njëzi të regulu, hikëte në kështë të regulu, lërë. Po, ma shumë ka pas pënote. Mirë, Kozet, unë në këtë situatë ndodhem edhe pak ngusht, nuk di se çfarë t'ju them më tepër. Shpresoj që të gjithë ata që na ndjekin ose e kanë parë këtë, pavarësisht unë të shkoj edhe pranë komunës, që të bëj një kërkesë për këtë familje, ndoshta shkoj edhe me vetë familje. Ju lutem edhe njëherë të gjithë, qoftë qytetarë, qoftë shoqata, qoftë se kam vesh mbathje ose ushqime, por edhe dikush që të na ndihmoj për çatin e shtëpisë së kësaj familje. Ju vetë, zotë Jakime, çfarë merreni? Vetë që shto kam bojë capsere, punoj që të në shpi, punoj që të edhe nga hollë, që mina që shto, po prapë që prapë, këni po ashto ma mirë, se kina drita e, kina rrugë, kina të mira sa të dush. Ati ku kina qenë shumë vashëm, shumë hollëshëm, rrugë s'kishëm, drita jo, fashë dhe natë jo, vetëm që kur u bajhi të qëntali, mo që e boni vlajana, atëherë na zgjivi problem. E kështu që pa ma gjenu shumë veni, ka për shumë vashëm. Ju vetë të kësera i shëkeni, prodhoni edhe për të shqitur, apo vetëm për familje? Du mata, prodhim në për të shqit prodhim, që këna boja 600 meta, edhe për të shqit prodhim, pa me shpenzimet mëroja, me shpenzime, me helme, me pjamete. Mas me shkumenja, mi horja, mi shqit, po hajtë ma, që t'i bëjmë, kështu e rra i e ta. Juve vetë sa fëmi keni? Unë kam 5 fëmi, kam 4 vajze i qënë, i kam të martu të gjithë, e kanë vëjgjë si kush punë vetë, vetë jem gati të shku ke 60 vjetët. Pa hala punëj, hala jemi fortë, hala punëj. E kësera punoni me fëmijët apo vetë me bashkëshorët? Jo, se punoj me gjithë nusë, kam nusën, edhe qunin, edhe vetë, punojmë gjithë, punojmë serë. E në nërni se kam jetë dy dyrim të topë, punojmë në mjëllim në gjana tjera, fasulli, misëri. Mësej se me këto produktet që prodhoni, aty do të ndimoni kunatën tuaj? Do të mënona, fashë dhe një njërë që do të rive e pa bukë. Në shita jatima nuk kom t'i lonë mëzdore, do t'monona me mishë me shpirë, sa t'kina mundësi. Për në që thash, ishalla panonima në shtetja, komuna, ishalla. Se në kërta në komunës e kemi shumë të mirë. Shumë, kur thëmë shumë të mirë e kemi në kërta në komunës. Ishalla panonima në ajle në qikurë, nësa mundësi në i ka. E në në vetë do t'monona. Pak në t'i bëjmë që ta shpia që t'hynë mrenë, se jëmë shpit minja. Vlaj, ua falj, me gjithë toke, me gjithë shpi, pa du në tri në shpit vete, du në se jenë vjetra, kështu nuk jenë treja, një shpit vjetra. E në kështu që, shalla, do zotë i ogysmet, kje bëjmë ata shpia, e në këtë hynë mrena.
si gjithë tjerët. Po të zemër, çfarë kërkon në këto momente, në këto kushte që ndodhemi? Çfarë shikon ti si më të nevojshme për motrat e tua, për mamin tënd tani? Nuk e ndonjë gjithë nevojshme për momenti. Mirë dhe më. Ashtë alemonë, ashtë normal është të një. Normal nuk ashtë ose janë në kone zhvillim kaj, a shkolla. Vinat e mjë klasë. Dherë në qëfar klasë? Dherë në klasën e 9 ishte shkolla? Po, dherë në klasën e 9. Pas klasës e 9, ku i bishë shkolla? Pas klasë 9, ashtë në Nigel, me se ne i ka. Po, ashtë në Nigel, tu. Gjimnazi, me në fshatë i Nigel, me se ne i ka, ndë më fërshkërujem ve në tjera. Pra, dështë i, nuk e kam fërë lërgë shkollën, jegi. 20 minuta kam. 20 minuta në kam për një fëmi janë shumë? 20 minuta në kam, po që është, e, kështu që gjenë mirë fatë bilë se ka në pa shkollë hiqë. Mm-hmm. Në mishin në pa shkollë s'ket qarë ba, s'ket. Po pasi të mbarojnë klasën e nëndë, i të qani në shkollë, apo? Na, jenë shumë të halë që i qenë, se na pa të thoshtë se nuk i qenë iqë. Ma një klasë të nëndë, bilë, mene, shka ma, prajnë që tenë. Ore, jo, është ke gjithë për i rrugër, si nuk mu kush dorë, flasë për shtetin, se komuna ndër nuk ka vak, po shtetit kështë për zvu dorë me bojë rrugër, po rrugër, po hiqë, ka bo rrugë, hojë bërë rrugë, i rrugë, pra ta njërë si në tjetë varë, pa hajtë ma ose, në shtetit të kahve të vele, do. Mirë, Kozeta. Ska që i me mani. Faleminderit. Kozeta, edhe njëherë po bëjë thirje, kam bërë po thoi se tre herë deri tani, po të gjithë ataj që kanë mundësi qoftë qytetarë, qoftë shoqata, por qoftë edhe kompani ndërtimi, të ndihmojnë këtë familje. Si kjo familje ka edhe shumë të tjera, por ky është një rast denoncimi që ne na u bë, ne kemi shumë dëshirë që të ndihmojmë. Faleminderit Entela, ngushëllim nga ana jon. Mirë dëgjofshim, mirë u pafshim, do të shihemi përsëri. Ndërkohë nuk na mbetet gjë tjetër veçse të falenderojmë edhe të gjithë teleshikuesit dhe dëgjuesit që kanë ndarë me ne mëngjesin e tyre të së shtunës, duke na ndjekur, duke na dëgjuar dhe parë në Ora News. Faleminderit. Do të shihemi përsëri të hënën në mëngjes. Deri atëherë kalofshi fundjavë të bukur siç jeni edhe vet. Mirupafshim. Mirupafshim.